Nga këto shkallë ka zbritur mbrëmjen e herët të 12 Shtatorit 1998 deputeti demokrat Azem Hajdari, ish themeluesi Partisë Demokratike dhe njëri prej liderëve të lëvizjes studentore të Shtatorit, ka zbritur shkallët e selisë Partisë Demokratike, pra shkallët që ndiqnin mas shpinës time për dalë në këtë derë, në hyrjen kryesore të selisë, në një natë të errët, shumë të errët, një natë kur vetëm pak minuta më pas pra do të ndiste një shi dhe një rrebesh i madh. Azem Hajdari po zbriste shkallët pa e ditur se 50 hapat që i do të përshkronte që nga ky moment, pra që nga dera e selisë Partisë Demokratike dhe deri në krahun tjetër të trotuarit përballë do të ishin 50 hapat e fundit të jetës së tij. Po si shpjegohet që Azem Hajdari kishte dalë nga selia e Partisë Demokratike? Cili ishte personi që i kishte ftuar? Përse ai u nis në drejtim të panjohur ose në një drejtim nga i cili nuk nisej kurrë, pra në drejtim të kundërt me atë të barkalas nga ku zakonisht zhvendosej? Si shpjegohet që Azem Hajdari lëvizi pa ndihmën e makinës? Dy makina e prisnin gjithmonë parkuara përpara selisë së Partisë Demokratike për ta shoqëruar gjithmonë. Ndërkohë që dy shoqëruesit e tij ndosin Besnik Qera dhe Zenel Neza, ndosishin në anën e kundër, pra në 2-3 kioskat përballë selisë Partisë Demokratike që ishin në atë kohë, nga të cilat në atë kohë ishte vetëm njëra e hapur. Pra si shpjegohet që Azem Hajdari ishte nisur në drejtim të kundërt nga lëvizjet zakonisht në natën e errët të 12 Shtatorit të vitit 1998. Sipas gjitha gjasave, një telefonat e kishte nxjerrë atë nga selia për ta nisur në një drejtim të pacaktuar. Ka dy versione, të cilat hedhin dritë ose tentojnë të hedhin dritë se ç'ka ndodhur. Përse Azem Hajdari ka dalë nga selia e Partisë Demokratike në këmbë, pra pa ndihmën e makinave dhe fillimisht i pa shoqëruar nga rojet. Versioni i parë është një telefonat e një militanti të Partisë Demokratike, i cili informonte që në krahun përballë, pra në krahun përballë selisë së Partisë Demokratike ishte e parkuar një makinë dyshimt me targat Vlorës, një makinë në të cilën dyshonin që mund të kishte një ngarkesë me eksploziv për të hedhur në erë selin. Kjo telefonat që është mbajtur si pika kryesore e hetimeve të mëpasëm është njëri nga versionet. Versioni i dytë, ndoshta dhe më bindësi, është që Azem Hajdari ka marrë atë natë një telefonat të panjohur që ende nuk dihet, padyshim nga një njeri i besuar i cili e ftonte atë të zhvendosej prej selisë së Partisë Demokratike ku ishte atë moment në drejtimin tjetër, pra në drejtimin përballë ku e priste dikush. Ai ka ecur, sikur se thash, në këto 50 hapa deri në drejtimin përballë për të kaluar rrugën që e ndante nga selia e Partisë Demokratike dhe për të vendosur në krahun përballë, në krahun në vijim të Hotel Drinit, pikërisht në këtë vend ku sot ndodhet memoriali i tij, pra memoriali i Azem Hajdarit. Ai ka ecur, sikur se thash, në këtë drejtim për rreth 2 minuta, i shoqëruar nga dy rojet e tij dhe pikërisht në këtë vend është përballur me makinën me targat Vlorës ku ndodheshin vrasit e tij. Është ky momenti, rreth orës 21:12 të datës 12 Shtator 1998, që Azem Hajdari është përballur me vrasit dhe më pas me breshërinë e armëve të tyre. Kush e vrau Azem Hajdarin, liderin e dhjetorit dhe njërit prej politikanëve më të rëndësishëm në vend? Si shpjegohet që kjo vrasje, që prej 10 vjetësh vazhdon të shqetësoj shoqërinë shqiptare dhe pikpyetjet e saj vazhdojnë të rëndojnë ende, jo vetëm të okupojnë faqet e para të gazetave dhe shumë prej emisioneve televizive, por në misterin e saj. Natyrisht dhe me shumë pikpyetjet që ngre më pas, vazhdon të mbetet një prej ngjarjeve ndoshta më interesante të historisë së shtetit shqiptar. Së bashku me vrasjen ose eliminimin e Mehmet Sheut, vrasja e Azem Hajdarit ishin dy temat që për shumë vite, gjatë kohës që ne kemi punuar në revistën Klan, tërhiqnin vëmendjen dhe shitjen maksimale të kësaj reviste. Pra si shpjegohet, pikërisht me misterin e tyre, si shpjegohet që një deputet i Partisë Demokratike, një deputet i opozitës, njëri prej politikanëve më të rëndësishëm vend, ishte qelluar vetëm pak hapa nga selia e partisë së tij. Ishte vrarë së bashku me njërin prej shoqëruesve të tij, ndërkohë që kishte mbetur mbeti i plagosur rënd shoqëruesi tjetër. Kush e vrau Azem Hajdarin? Natyrisht, kjo pyetje ka marrë një përgjigje tashmë të njohur. Pothuajse të gjitha detajet e atentatit në një mënyrë ose një tjetër janë zbardhur. Ajo që mbetet ende mister është fakti se si shpjegohet që vrasjet e Azem Hajdarit nuk u ndështuan kurrë, si shpjegohet që vrasjet e Azem Hajdarit nuk u arrestuan dhe nuk u pyetën për shumë kohë, përderisa ata u eliminuan. Dhe sot është shumë e vështirë të japësh përgjigje pyetjes pse u vra realisht Azem Hajdari. Kush ishin shtytësit kryesor të vrasjes së tij, jo ekzekutorët, por shtytësit kryesor të vrasjes së tij dhe pse ishte urdhëruar ose pse ishte shtyr kjo vrasje. Pikërisht për të rikthyer edhe një herë momentet më decisive të kësaj vrasje, duke përballur dëshmitë e shumë personazheve që kanë pasur lidhje direkte dhe indirekte me këtë, ne do të tentojmë të hedhim dritë në këtë emision me logon që siç e keni të afishuar edhe në ekran, kush e vrau Azem Hajdarin. Pra thash, dihen emrat e vrasësve, nuk dihen shumë detajet vrasjes që do vinë për herë të parë në këtë emision,
por mbetet mister ende fakti. Si kush ishin vrasit e vrasësve të Azem Hajdarit. Gjithsesi, përpara sa të fillojmë të emisioni i cili për rreth 2 orë do t'ju sjell disa nga faktet më interesante të kësaj dite, unë po ju them që emisioni fillon me vrasjen e Azem Hajdarit dhe mbaron me momentin e fundit të homazheve të tij dhe nuk shtyhet më tej me ngjarjet e 14 shtatorit që po ashtu janë shumë interesante në thelbin e tyre, por që janë jashtë këtij emisioni. Rikthehemi tani përpara sa të fillojmë me momentet tragjike të vrasjes dhe me ato që pasuan, si dhe dëshmitë e disa prej personazheve kryesorë të kësaj ngjarje. Le të ndjek një material të shkurtër përgatitur nga stafi i misionit Opinion, kush ishte Azem Hajdari dhe cila ishte karriera e tij deri në momentin që breshëri të gjata plumbash ose 15 plumba në trupin e tij i morën jetën. Le ta ndjekim. Azem Hajdari lindi më 11 mars të vitit 1963 në qytetin e Tropojës. Biri një familje punëtorësh, shkollën 8 vjeçare dhe atë të mesme, ai e kryer në vendlindje. Më pas në vitin 1987, me një shkoputje, ai fiton të drejtën e studimit në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Shkencave Politike. Por zhvillimit e viteve 90, greva e studentëve do ta gjente Azemin në krye të lëvizjes, e cila kërkonte ndryshimet e sistemit në Shqipëri. Angazhimi i tij në këtë lëvizje do të bënte që 28 vjeçari të zgjidhej dhe kryetari i parë i Komisionit Themelues të Partisë Demokratike. Nga viti 91 deri në vitin 93, Azem Hajdari do të ishte nënkryetari i Partisë Demokratike dhe po që pra asaj kohe deputeti i kësaj partie në Kuvendin e Shqipërisë. Vitet e angazhimit politik nuk do ta pengonin Azemin të përfundonte studimet e nisura dhe ndërkohë të vijonte dhe studimet për jurisprudencë. Gjatë kësaj kohe, ai kreu edhe studimet pas universitare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pavarësisht mendimit ndryshe dhe demokracisë ende të brisht të Shqipërisë asaj kohe, Azem Hajdari nuk e humbi asnjëherë profilin e një politikani në mbrojtje të vlerave të së djathtës, pjesë aktive e së cilës ishte deri në ditën e fundit të jetës. Azem Hajdari e humbi jetën në 12 shtator, vitit 1998 në moshën 35 vjeçare, mbas një karriere thuajse 8 vjeçare politike, një karriere padyshim shumë të rëndësishme, për faktin se ai kishte qenë një prej njerëzve kyç ose simbol të transformimit të regjimit ose të ndryshimit të regjimit politik në Shqipëri. Por përpara saj, Azem Hajdari kishte pasur edhe 2 atentate tjera në harkun kohor të një viti, që për vitin 1997 deri në vitin 1998 jeta e tij kishte qenë të jetë e kërcënuar. Cilit ishin 3 atentatet e para? Le të ndjekim një material në cilin këto atentate janë rrëfyer nga monumenti i tij. Sipas të dhënave të mëpasme, që padyshim mund të jenë shpeshherë dhe dyshim të Azem Hajdari ka humbur jetën pak momente mbas të shtënave të para. Pra pas momente, mbasi ai ka marrë rreth 15 plumba në trupin e tij nga agresorët që kanë qelluar pikërisht nga ky pozicion. Azem Hajdari ka mbetur i shtrirë këtu duke humbur jetën në të tretin atentat serioz të jetës tij. Dy të mëparshmëve ai kishte arritur t'i mbijetonte. Në Shtator të vitit 1997 ishte qelluar në parlament nga Gafur Mazreku, njëri deputet i Partisë Socialiste, Partisë Kundërshtare, me të cilin ishte përplasur gjatë një seance parlamentare. Mazreku e kishte qelluar atë me 5 plumba në sallën e parlamentit, por Azem Hajdari kishte arritur të mbijetonte dhe mbas një qëndrimi në spital, disa ditor në spital, ishte rikthyer sërish në shtëpi dhe mbas në sallën e parlamentit. Atentati i dytë i takonte po atij viti, 4 qershorit të vitit 1998, kur ai u qellua papushim me shumë breshëri në Tropoj, ndërkohë që së bashku me disa deputet të Partisë Demokratike ishte duke vizituar emigrantët, refugjatët kosovarë që kishin ardhur nga Kosova në Tropoj si pasojë e dhunës serbe. Ishte atentati i dytë, cilit ai arriti të mbijetonte fal aftësisë shoferit tij, atentat në cilin mbeti i plagosur gazetari Bardyl Pollo, por që më pas u vendos në një shtëpi në Tropoj nga e cila arriti të dalë i gjallë. Herën e tretë ai nuk mundi të mbijetonte më. Ishte 12 shtator kur Azem Hajdari, sikurse thash, një nga emrat më të njohur të politikës shqiptare, deputeti i Partisë Demokratike, themeluesi i kësaj partie, kryetari i parë i saj dhe lideri i lëvizjes studentore të dhjetorit 90, humbi jetën. Po si kishte qenë dita e fundit e jetës së Azem Hajdarit? Sipas dëshmive të bashkëshortit të tij së mirës, ai kishte dalë atë mëngjes disi i qeshur, më i qetë, kishte kërkuar të vishte një kostum dhe një kravat për të nisur në një prej mitingjeve të Partisë Demokratike në qytetin e Fierit. Ishte koha kur 6 ish drejtues të shtetit shqiptar të kohës Partisë Demokratike ishin arrestuar për duke u akuzuar për ngjarjet e vitit 1997 dhe për krime kundër njerëzimit, dhe Partia Demokratike, pra opozita shqiptare së ai kohe, kishte ndërmarrë një fushat të jashtëzakonshme mitingjesh
në Tiranë dhe në rrethe në mbrojtje të tyre. Azem Hajdari kishte dalë nga shtëpia me një kostum gri mëngjesin e 12 shtatorit, mbasi kishte përqafuar gruan e tij, bashkëshorten e tij 7 muajshe shtatzan, Fatmirën. Ishte larguar në drejtim të Fierit, ku kishte zhvilluar një miting, kishte ndaluar përkohësisht në Lushnjë dhe në mbrëmjen rreth orës 7 të mbrëmjes, 7:30 të mbrëmjes së 12 shtatorit ishte vendosur selinë e Partisë Demokratike në Tiranë. Në këtë moment bashkëshortja i kishte telefonuar, ndoshta e shqetësuar dhe pak e izoluar në shtëpi nga shtatzania e rënduar 7 mujore, i kishte telefonuar dhe i kishte kërkuar të pinë një kafe. Ja si e kujton Fatmira Hajdari kafen e fundit të jetës saj me bashkëshortin me cilin kishte 2 fëmijë, një të tretë tashmë në bark dhe shumë vite jetë bashkëshortore. Atë natë nuk e haroj kur, e kam akoma të parafytyruar, e kam marrë në telefon që erdha para PD-s me 2 fëmijët, edhe e kam të parafytyruar trupin e tij. Së bashku me fëmijët? Vetëm me 2 fëmijët, me Kirin dhe Rudin. Dhe kur del Azemi që zbret shkallët me atë shpejtësinë e vet nga PD-ja, me një kostum gri dhe një këmish boqelle ka qenë atë natë, edhe vjen na përqafo, më puth mua, puth edhe 2 fëmijët. Gjë që nuk parandodhte shpesh. Dhe në ato momente ishte shoferi i Ylli Rakipit dhe i thot, nuk sentime pëputhi njëri tjetër, në shaka gjithmonë. Dhe jemi ullur duke pirë kafe, dhe sikur pas ka qenë kafja e fundit dhe limonata e fundit që ka pi me fëmijët edhe me mua, dhe më pas shumë i lumturuar dhe shumë i gëzuar mu ka dukat natën. Sa qëndruat gjatë? Gati gjysore që ndruan bashkë me fëmijët dhe me Azemin. Më pas është ngritur dhe më tha që Fatmira nuk do banoj, do vjen shtëpi, nisu para me fëmijët. Por, pak minuta më pas, Azem Hajdari u ngjit në zyrën e tij, në selinë e Partisë Demokratike me idenë që të ndiqte lajmet e televizionit Shijak, ku do të transmetohej mitingu i Fierit, për cilin ai ishte shumë entuziast. Po priste ndërkohë që të takonte edhe një prej liderëve të tjerë të Partisë Demokratike, një prej drejtuesve të tjerë të Partisë Demokratike që ndodhej në zyrën pranë tij, kur mori një telefonat. Telefonata misterioze e cila asnjëherë nuk është sqaruar nëse bëhet fjalë për atë zyrtare që erdhi nga një militant i Partisë Demokratike apo nga një person tjetër, e bëri atë të zbres shkallët me nxitim. Azem Hajdari është larguar pa i thënë askujt se ku po shkoni, ka bërë shenjë vetëm një tjetër militantit Partisë Demokratike që ta ndjeki pas, dhe kur ka dalë në derën e selisë Partisë Demokratike, rojet e kanë vënë re dhe janë ngjitur mbrapa. 2 rojet po qëndronin në të vetmen kiosk, në të vetmin lokal të hapur të asaj nate përballë selisë Partisë Demokratike. Nuk dihet sepse 2 lokalet e tjerë, të cilët qëndronin hapur deri në orët e vona të natës, atë natë kanë qenë të mbyllura që prej drekës dhe nuk shërbenin. 2 rojet e kanë ndjekur pas, ai është nisur në drejtim të një makine me targa vlore, ku pak çaste më pas do të gjente vdekjen. Njëri prej njerëzve që ka hetuar më shumë se sa shumë gazetarë tjerë në drejtim të ngjarjes Azem Hajdarit, quhet Ferdinand Dervishi, është një gazetar i njohur i shtypit shqiptar në 12 vitet e fundit, dhe ai ka shkruar dhe një libër që padyshim është ndër më interesante, titulluar Kush e vrau Azem Hajdarin. Si e ka sjell në librin e tij dhe si e ka rindërtuar skenën e vrasjes Ferdinand Dervishi sipas dëshmive që ai ka mbledhur nga prokuroria, nga dëshmitarët e tjerë të ngjarjes dhe nga gjithçka që është botuar në shtyp. Le ta ndjekim versionin e tij. Disa të dhëna të tjera që nuk i kam pasqyruar në librin tim dhe që nuk janë thënë për, po i them për herë të parë, janë shumë të sakta. Vrasja ka ndodhur e tillë. Azem Hajdari ka dalë në orën 9:01 nga dera kryesore e selisë Partisë Demokratike dhe ka marrë majtas me drejtim diagonal në vendin ku sot është memoriali. Me njëherë mbas tij kanë bërë detyrën e tyre, 2 truprojet e kanë futur në mes, kanë qenë në lokal përballë ose aty përballë, diku aty përballë hyrje sa kanë parë Azemin, 2 truprojet e tij janë vënë në krah dhe kanë shkuar te vendi ku ishte një makinë që e kishin sinjalizuar Azemin që aty është një makinë dhe dikush të pret, dikush të ka thirrë, dikush të kërkoni diçka e tillë. Dhe Azemi ka vajtur, personi që i ka dalë përpara me automatik në dorë ka qenë Fatmir Haklaj. Ai ka zbritur nga makina Benz me targa vlore, është vetmja makina atë faqe aty. Makina Foristrat pretendohet të jetë te partia e unitetit kombëtar, nuk duket fare në atë zonë aty. Një makinë tjetër më e padukshme është furgoni policisë trupojës që është më lart në drejtim të partizanit pa njohur. Pra ajo ka qenë makina e vetme në atë vend. Ka vajtur dhe përpara i ka dalë Fatmir Haklaj. Në këtë moment, kur ka parë automatikun e Fatmir Haklajt në dorë, Besim Çerja ja ka kapur armën.
me frikë, sepse ky me këtë armë që doli me armë nuk ka dalë për të biseduar, ka dalë për të bërë në një gjë më shumë se sa bisedimi. Në këtë moment që i kapet arma Fatmir Haklajt, i bllokohet fizikisht, del Fatmir, ky Jaho Mulesmani, nga ana tjetër e makinës, nga vendi i pasagerit, dhe i afrohet Besim Çerës dhe me një pistolet 9 mm, që i bie tjetë Beretta, e ka qelluar me puqitje në tëmth, duke i nxjerr jashtë loje trurin. Dhe një tru i nxjerr jashtë loje, njihet dhe nga shkencëtarët, domethënë atë komandën e fundit që ka realizuar e mban, dhe ai Çerja, dhe pse i vdekur fizikisht, e vazhdonte ta mbante ato automatik të bllokuar. Në këtë moment realizohet qitje e pavullnetshme e këtij automatiku nga Fatmir Haklaj. 3 plumbat e parë kapin Zenel Nezën në krah. Plumbat janë 1 cm larg njëri tjetrit, që tregon shkrenjën e pavullnetshme të armës. Vetëm një shkrejë e pavullnetshme e armës mund të bëjë 3 vrima plumbi afër një 1 cm njëra tjetrës. Dhe Zeneli përpaka e ka humb krahun, duke qenë se ishte një plagë shumë e madhe nga këto 3 plumbat. Po kështu, Naim Çangu, personi i tretë që ishte në të njëjtën makinë, kishte dalë ndërkohë, sepse aty po realizoi një farsherri, si thua, një automatik që ishte kapur, një rëmuj që po bëj, ka dalë ndërkohë dhe është afruar te grupi. 3 plumba të tjerë, po me qitje pranë njëri tjetrit. Vrimat janë mbi rripin e mezit të Naim Çangut, 3 plumba, pra që tregon dhe këtu një shkreje të pa kontrolluar të armës së Fatmir Haklajt, pra i vrau shokën e vet. Në këtë moment mendohet që është liruar nga Besimi në një formë në një tjetër, sepse Besimi ka dhe 2 plumba të tjerë në trup përveç atij që e kishte vdekur, dhe është qelluar mbi Azem. Pra Azemi është ekzekutori i fundit, është vrari i fundit. Truprohet e tij bën sa mundën për ta ruajtur. Ai Besim Çerja është një hero sepse ai e ka ruajt, si thua, edhe pse ka qenë i vdekur, ka vazhduar ta ruaj. Dhe është vrari i fundit. Azemi ka 15 plumba në trup. Ky Besim Çerja ka 3 plumba, një është ajo me fuqitje ja Osalit, dhe Zeneli ka ato 3 plumba që e shpëtuan sepse s'mori tjetër, si duket ai është rrëzuar nga gjakderdhi apo këtë, dhe ai shpëtoi. Pak a shumë kjo është skena e ngjarjes. Më mbrapa, në vend ngjarje ka mbetur një pistolet zastava me silenciator, që mendohet të jetë e Azemit ose e shoqëruesve të Azemit, dhe një automatik Kalashnikov, që mendohet të jetë i Naim Çangut, të dyja të papërdorura. Aty kanë mbetur shumë gëzhoja kallashi që i bie tient kallashit të Fatmir Haklajt dhe dy mos gaboj gëzhoja të pistoletes 9 mm. Gazetari Ferdinand Dervishi në bashkëpunim me stafin teknik të televizionit Klan kanë tentuar të risjellin të animuar skenën e vrasjes. Pra është një skenë në cilën e kanë rindërtuar vetë gazetari sipas të dhënave që ai ka. Le ta ndjekim. Ky është një rindërtim i animuar i vrasjes së Azem Hajdarit. Azem Hajdari ka dalë nga hyrja kryesore e selisë së Partisë Demokratike dhe është nisur në të majtë të selisë, aty ku i kishin thënë se ishte një makinë ku e prisnin disa persona. Pasi del nga selia, Azemi rrethohet nga 2 truprohet e tij që mendohet në të majtë ka qenë Besim Çerja dhe në të djathtë Zenel Neza. Të 3 së bashku këta janë afruar trotuarit aty ku sot ndodhet memoriali, dhe në takim ka vajtur në fillim Fatmir Haklaj që ka dalë nga makina, nga vendi i shoferit, dhe më tej është afruar në të djathtë të Fatmirit Jaho Sali dhe në të majtë Naim Çangu. Në këtë moment Besim Çerja ka bllokuar armën e Fatmir Haklajt. Pra Fatmir Haklaj ka qenë me një kallash në dorë, ja ka bllokuar armën duke ja kapur me 2 duart. Mendohet që drejtimi i tytës së armës ka qenë nga krahu i djathtë në të majtë. Pra tyta e armës ka shikuar nga Zeneli dhe nga Naim Çangu. Në këtë moment, duke parë se shokut vet i bllokohet arma, Jaho Sali qëllon me pistolet me fuqitje në kokë Besim Çerjen. Duke qenë se Besim Çerja është i vdekur pas asaj goditje në kokë, ai vazhdon ta mbaj të bllokuar armën e Fatmirit, Kalashnikovit. Në këtë moment mendohet se është realizuar një qitje e pavullnetshme e këtij automatiku dhe plumbat kanë kapur në krah Zenel Nezën. Njëkohësisht, duke vazhduar të qellojë në mënyrë të pakontrolluar, Kalashnikovit ka qelluar edhe Naim Çangun diku mbi rripin e mezit, po përsëri me qitje të pakontrolluar.
Në këtë moment i gjallë ose i parëzuar në tokë ka mbetur vetëm Azem Hajdari. Sipas hetimit të prokurorisë, mendohet që në këtë moment është goditur Azemi dhe plumbi i parë e ka përshkruar në dorë. Pra, katëngjarja i ka ngritur dorën instinktivisht, siç mbrohet njeriu instinktivisht nga një goditje, po në këtë kohë, domethënë goditjet kanë qenë me plumba dhe e kanë përshkuar dhe ka vdekur. Azem Hajdari dhe dy shoqëruesit e tij kanë mbetur të shtrirë në tokë rreth orës 21:18 minuta në trotuarin që vijon në vijim të Hotel Drinit përballë selisë Partisë Demokratike. Disa prej militantëve të Partisë Demokratike që ndodheshin aty dhe disa kalimtarë të rastit kanë tentuar që momentin e parë t'i japin ndihmë, ta nisin drejt spitalit ushtarak. Në të vërtetë i pari Azem Hajdari dhe më pas dy shoqëruesit e tij janë nisur me urgjencë me makina të rastit drejt spitalit ushtarak. Ja si e dëshmon këtë moment, pra mbritjen e Azem Hajdarit kur nuk e dinin se cili ishte ende mjeku rojeja saj natë në spitalin ushtarak. Le ta ndjekim. Në shkallë të urgjencës kam konstatuar që kam njohur që ishte Azem Hajdari. Kishte një grumull njerëzish që e shoqëronin. Me njëherë futemi në sallë të operacionit, shikojmë që Azemi ishte i vdekur, kishte midreaz bilaterale, s'kishte rrahje kardiake, s'kishte puls. Pra Azemi erdhi i vdekur. Me njëherë erdhi një grumull i madh njerëzish, kontaktuam me të vllajën dhe i konfirmom që Azemi në sonë do vdekur. Ndërkohë, sapo kishte mbritur në shtëpi rreth 25 minuta më parë ministri i Brendshëm Perikli Teta. Ai nuk ishte ulur ende ose nuk kishte arritur të zhvishej ende kur një telefonat e njoftoi që deputeti Azem Hajdari, njëri prej politikanëve më të rëndësishëm dhe padyshim më të njohur në vend, ishte vrarë përpara selisë Partisë Demokratike. Në një intervistë në ndorit të vitit 1998, që është një nga të fundit të Perikli Tetës, pra një nga intervistat e fundit Perikli Tetës si politikan, ai rrëfen se si e ka marrë këtë njoftim. Pra sikur se thash, është një nga intervistat e fundit Perikli Tetës si politikan në nëndor të vitit 1998 në emisionin Opinion. Me sa duket nuk është ende gati, intervista ka një histori mjaft interesante, sepse në atë kohë duhet jepej në televizionin publik shqiptar, por nuk u lejua të jepej dhe vetëm 2 javë më pas Perikli Teta erdhi ta jepte atë në televizionin Klan, ku emisioni ishte transferuar nga televizioni publik shqiptar. Është intervista e parë që ai jep mbas vdekjes së Azem Hajdarit dhe ndoshta një prej të fundme të tij si politikan. Le ta ndjekim. Dhe rreth orës 9:20 jam njoftuar që para selis, afër selis të Partisë Demokratike, deputetit Azem Hajdari është bërë atentat, është qelluar dhe është qelluar bashkë me 2 shoqëruesit e tjerë. Dhe është dërguar në spitalin ushtarak. Ju thash që po nisem për në zyrë dhe të më sqaroj spitali ushtarak gjendjen e tij reale. Rrugës pa mbritur në zyrë, më thanë që deputeti Hajdari vdiq, gjithashtu shoqëruesi i tij dhe shoqëruesi tjetër është në gjendje të rëndë, po pa rrezik për jetën. Me të shkuar në zyrë, gjeta dhe ekipin, shtabin tim të atjeshëm, biseduam për këtë ngjarje, për të marrjen e masave të nevojshme. U lidha me kryeministrin, më dha dhe ai porosit për forcimin e gatishmërisë, për forcimin e kontrollit për kapjen, nëse mundej, të autorëve të krimit, dhe një sër porosish që jepen në këto rrethana. Pas kësaj u lidha me Partinë Demokratike, me qëllim për t'i kërkuar asaj bashkëpunim për zbardhjen e çështjes. Më doli në telefon një grua që dhe sot nuk e kam sqaruar, cila është me një fjalor tepër të ashpër më mbylli telefonin. Megjithatë, vazhdova punën me njerëzit e mi.
Pra ministri i Brendshëm njoftoi vetëm pak çaste pas kryeministrin Fatos Nano, i cili sapo ishte kthyer nga një vizitë zyrtare në Lisbon të Portugalisë dhe nuk ndodhej në ato momente në zyrë. Kryeministri Nano gjithashtu është nisur drejt zyrës duke e parandjerë që vrasja e Azem Hajdarit do të sillte një tërmet politik në Shqipëri, jo vetëm për gjithë vendin, por padyshim që do të ishte edhe një ndëshkim shumë i fortë për atë vetë. Vetëm 2 javë më pas Nano do të largohej nga posti i kryeministrit si pasojë e turbullirave që pasuan vrasjen e Azem Hajdarit. Po cili ishte reagimi i policisë? Përse policia nuk arriti t'i kapte vrasit të cilët, emrat e cilëve ishin deklaruar vetëm 30 minuta më pas nga Partia Demokratike. Ja si e rrëfen reagimin e parë të policisë në intervistën e tij të vitit 1998, ministri i Brendshëm i atij momenti Perikli Teta. Sqarum situatën, si ndodhi, me aq sa mundëm të sqaronim, dhe paraprakisht kishim vetëm këto të dhëna. Që një punonjës policie i komisariatit nëmër 1, pranë kinema Partizanit, njoftoi qendrën operative se ka dëgjuar të shtëna rreth selisë Partisë Demokratike. Patrulla vajti menjëherë në vendin e ngjarjes dhe pa 3 persona të shtrirë, njëri prej cilëve ishte deputeti Hajdari. Pa një automatik Kalashnikov aty afër, një pistolet, 2 krëra dhe një sasi gzhojash. Morëm masat për forcimin e gatishmërisë, ngritëm në gatishmëri të gjithë policinë e vendit, postobloqet në gjithë territorin, në veçanti Tiranën, pikat e hyrjes dhe daljes, formuluam komunikatën që ju përmendët, pam mundësit tona financiare, çfarë mund të vinim në dispozicion të këtij problemi, pam dhe deklaruam që mund të vinim 50 deri në $100.000 për personin që do të na jepte informata, dhe rreth orës 23 dëgjuam komunikatën e Partisë Demokratike, e cila përmendte një emër, një targ makine, një targ vlore. I gjithë personeli ministrisë, të gjithë drejtuesit tashmë kishin ardhur, filluam punën në të gjitha drejtimet për zbardhjen e kësaj ngjarjes. U përpoqëm të lidheshim me Tropojën, Tropoja ishte e pamundur lidhja me të. Në të vërtetë, Ministria e Brendshme pavarësisht shumës prej $100.000 që kishte vënë për të denoncuar vrasjet e Azem Hajdarit, nuk ndërmori njërin prej akteve më të thjeshta, vendosin e postobloqeve që do të ndalonin vrasjet e Azem Hajdarit që të udhtonin nga Tirana drejt Tropojës. Pra nuk arritën të komunikonin me Tropojën, por atë natë pjesa më e madhe postobloqeve rutin të policisë nuk e frenuan autokolonën me targat Bajramcurit të policisë Bajramcurit që po udhtonte nga Tirana drejt qytetit verior të Tropojës, drejt qytetit verior të Bajramcurit në rrethin e Tropojës. Gjithsesi, në Amullin e krijuar lajmi mbrin dhe në familjen e Azem Hajdarit, Fatmira Hajdari, e cila kishte qenë me të vetëm pak minuta, vetëm rreth 1 orë më parë dhe po e priste në shtëpi ende pa ngrënë, duke pritur që të shtroheshin të gjithë bashkë në tryezën e mbrëmjes, e merr vesh nga një telefonat e tronditse faktin që bashkëshorti i saj, me cilën e kishte qenë vetëm pak minuta më parë, nuk ishte më i gjallë. Ja si e dëshmon 10 vjet më pas Fatmira Hajdari, këtë moment i cili do të transformonte rrënjësisht jetën e saj dhe të fëmijëve. Kur më bjen një telefonat, më thot, ishte një zë pak, nuk më duk zëri mirë, më thot më Fatmira, vetëm nga mënyra, do të thënë ishte i shqetësuar? Ishte tepër i shqetësuar, tepër i vrarë. Ishte mashkull apo fem? Mashkull ishte, dhe më thot mua, hape televizionin, ka ngjujt Azemin. Me njerë sepse ishte e 3-ta herë që merja vesh që ka ngjujt Azemin brenda vitit. Dhe gjithmonë ju thërita Kiri, sepse Kiri ishte më i madh në atë kohë, Rudina ishte më e vogël dhe struket Rudina afër me. Kiri kanë qelluar përsëri babin, i them. Hape televizorin. Çohet e Shijako, sepse Shijako jep më shpejt informacionin dhe nuk do ta heq kur nga memoria kur Reis Qiço del dhe jep lajmin e papritur.
Ju ndërkohë nuk e dinit që kishte ndruar jetë rrugës? Absolutisht nuk e dija, vetëm kur e je Prejzi në televizion. Atëherë kam bërtitur shumë, ka bërtitur Kiri shumë. Kiri nuk e mbaja dot se isha në gjendje të rëndë. Vetëm e di që ka thyer xhama dhe është gjakosur djali, unë duke bërtitur dhe në moment ka ardhur një komshi që riroje aty për jashta, ka kapur Kiri dhe disa komshi të tjerë. Ju ishit të vetëm në shtëpi? Vetëm fare. Askush në shtëpi, vetëm unë, Rudina dhe Kiri. Azem Hajdari kishte ndruar jetë pra në rrugën nga vendi i atentatit drejt spitalit ushtarak. Familja e mori vesh ngjarjen tragjike, pothuajse të gjitha televizionet shqiptare të asaj nate ndërprem programet e tyre duke vendosur muzikë funebre ose edicione të jashtëzakonshme lajmesh. Ishte diçka instiktive, pothuajse të gjitha strukturat e Shqipërisë asaj dite filluan të lëvizin. Filloi një shi i rrëmbyer, shumë i fortë, kishte mjaft shkretime, por ishte një nga ditët më të trishtuara edhe nga ana jo vetëm psikologjikisht, pra ishte shumë e rëndë, por edhe ishte një mod shumë i rënduar, por menjëherë filluan të revizohen pikpyetjet e para. Cila kishte qenë telefonata që e kishte nxjerr Azem Hajdarin nga selia e Partisë Demokratike? Çfarë i kishin kumtuar atij dhe përse Azem Hajdari, i cili ishte te jetë i ruajtur në ato 3 muaj të fundit, ishte nisur në këmbë në një drejtim të errët të Tiranës, pa ndriçim të asaj kohe dhe madje nuk ishte harruar në momentin e fundit t'ju bënte shenjë dhe rojeve që e kishin ndjekur vetë mbrapa. Ka pasur 2 versione. Një version i parë ka qenë ideja e një telefonate e bërë nga një militant i Partisë Demokratike, i cili gjatë rrugës së kthimit për në shtëpi kishte njoftuar në selinë e Partisë Demokratike që një makinë dyshim me targat Vlorës ishte vendosur pranë selisë Partisë Demokratike. Me bindje se kjo makinë mund të ishte ngarkuar me tritol, makinë me targat Vlorës, Azem Hajdari sipas një versioni doli për të verifikuar se ç'po ndodhte. Por Azem Hajdari mund të kishte njoftuar thjesht truprojat e tij për të verifikuar se ç'ishte makina. Fakti që ai ka dalë dhe është nisur në atë drejtim pa në një mbrojtje të veçantë, bën të mendosh se ai kishte marrë një telefonat tjetër që e ftonte për të takuar apo për të biseduar me dikë. Ja si e shpjegon, pra sikur se thash gazetari Ferdinand Dervishi, këtë moment dhe si ai ka dhënë dhe librin e tij. E vërtetë është se Azemi ka dalë i vetëm nga selia e Partisë Demokratike. Kjo është një fikpyetje e madhe dhe për grupin e hetimit, një grup hetimi që e çoi në gjyq me sukses të dosje, dhe që mendoj unë se kanë qenë shumë të zotë, të cilët thonë që është shumë e habitshme dhe është një nga pikpyetjet tona më të mëdha pse Azemi doli i vetëm dhe takoi njerëzit që më mbrapa do ta vrisnin. Atëherë, ata i japin një shpjegim logjik që thonë që ai e dinte mirë se këtë do takonte. Pra ishte ai ultimatumi dhe editor dhe ai e dinte mirë se këtë do takonte. Ai mbase nuk e dinte që do e qellonin, po se këtë do takonte ai e dinte shumë mirë. Kjo. Ndërsa të hidhemi te momenti se kush e lajmëroi atë njeri, për herë të parë po ju them që bija jo alibia e celularit, bija jo alibia e telefonatës me celular, sepse ka teknologjia moderne ka bërë të sajnë, janë parë tabulatet e Azem Hajdarit asaj kohe. Ky është një informacion që po e themi për herë të parë. Pra, vrasja ka ndodhur në 9:01 mbasdite dhe telefoni i Azem Hajdarit nuk ka marrë telefonata që nga ora 8:01. Pra, përjashtohet edhe humbja e atij telefoni, sa ai ka humb, pra është marrë nga dikush ose është vjedhur, ose është marrë me qëllim të zhduket si provë, por ai nuk ka asnjë vlerë. Telefonata Azem Hajdarit është bërë nga jashtë, nga telefon fiks. Në zyrat e PD-s ka kaluar gojë pas goje në 2 persona dhe i ka vajtur Azemit që ty të kërkojnë në këtë kraj. I kanë thënë dhe kujdes sepse është parë një makinë dyshim që lëviz etj. Por në këtë moment aty edhe hetimi e ka parë, ka pasur ca zhvillime përpara selisë Partisë Demokratike në atë kohën kur vra Azem Hajdari, diçka më përpara ato lokalet sikur u bosha tisën, sikur të ndihej diçka se diçka do ndodhte. Njerëzit u zhvendosën ose klientela u zhvendoste bar kalaja. Pra ka pas edhe kjo një pikpyetje tjetër e ngritur nga grupi i hetimit që si ka mundësi që këto njerëz, më kupton, në atë orar, në ditë të tjera kanë qenë full lokalet dhe si ka mundësi që në atë orar, në atë ditë njerëzit janë larguar nga aty dhe kanë shkuar te bar kalaja që ishte pak sa më larg. Pra dhe kjo është një pikpyetje tjetër.
Në të vërtetë, shumë persona që rrinin rreth selisë Partisë Demokratike, sidomos ata që kishin njohje dhe lidhje në tropoj, kishin dëgjuar që vrasit Azem Hajdarit ose njerëzit që dëntonin ta vrisin Azem Hajdarin kishin mbritur ndërkohë në Tiranë. Me sa duket, ky është fakti ose prej këtij fakti disa prej klubeve përballë selisë Partisë Demokratike ishin mbyllur atë ditë, njerëzit ishin rralluar dhe vetëm 1 ose 2 kioska vazhdonin të shërbenin në atë orë ende të herët të mbrëmjes, pra jo shumë të vonë të mbrëmjes. Gjithsesi, që në momentet e para dhe të vrasjes, e deri në vazhdim, deri më sot, Partia Demokratike, por edhe shumë komentet shtypit kanë akuzuar shërbimin informativ shtetëror që kishte dorë në vrasjen Azem Hajdarit, ose së paktën ishte informuar me detaje për atë që do t'i ndodhte Azem Hajdarit, pra kishte dieni që Azem Hajdari do të vritej në ato ditë, pra ndoshta jo ditën eksakt, por në ato ditë. Në një intervistë të tij të vitit 2002, në momentet e fundit që drejtonte shërbimin informativ shtetëror, Fatos Klosi ka dhënë një version të tij të vrasjes. Pra drejtuesi i shërbimit informativ shtetëror, më shumë i akuzuar në ato kohë nga Partia Demokratike. Le ta ndjekim versionin e Klosit. Ka vetëm analizë. Zoti Klosi, kur ndërtuat ju një version tuaj të vrasjes Azemit, si kishte ndodhur ngjarja? Ne kemi ndërtuar një version si ka ndodhur ngjarja paka shumë mbas një jave. Për 7-8 ditë mbas vrasjes. 7-8 ditë, ndërkohë që versioni më i saktë joni ka qenë mbas 3 muajsh. Por në të vërtet një version të vrasjes kishte ndërtuar paralel dhe Partia Demokratike. Lideri i kësaj partie, Sali Berisha, kishte arritur të ndërtonte sipas dëshmive të 3 dëshmitarëve shumë të rëndësishëm, 2 prej cilëve kanë mbetur për një kohë gjatë anonim për të ruajtur sigurinë e tyre fizike, një version të tij të vrasjes. Ky version i vrasjes, të cilin Berisha refuzoi që t'i jepte prokurorisë shqiptare për një kohë gjatë, u bë publik në nëntor të vitit 1999 me praninë e ambasadorit amerikan në Tiranë, Robert Frowick, i cili ishte njëri prej personaliteteve të rëndësishme të diplomacisë amerikane që ishte ngarkuar me zhvillimet në Ballkan në vitin 1999 gjatë luftës dhe mbas luftës Kosovës, si dhe në vitin 2000. Robert Frowick, i cili kishte vendosur që të zbardhte vrasjen e Azem Hajdarit si një pikë kyçe në raportet midis opozitës dhe mazhorancës së asaj kohe, e bindi liderin e Partisë Demokratike që t'i jepte në praninë e tij dhe të një notereje të ambasadës Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë dëshminë e vrasjes. Pra kjo dëshmi që do kishte forcë ligjore për arsye se jepej në praninë të një noteri, ju dha menjëherë 24 orë më pas në dorë prokurorisë shqiptare. Cili ishte versioni i Berishës për vrasjen? Ne kemi risjell vetëm pjesën e parë të deklaratës në cilën ai flet për momentet e para të vrasjes sipas skemës së rindërtuar nga Partia Demokratike në ditët në vijim pas vrasjes. Le ta ndjekim. Dëshmia është firmosur më 19 korrik 1999 mes Robert Frowick, ambasador i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Sali Berishës, ish president. Ajo u bë publike nga revista Klan më 12 dhjetor 1999. Deklarata. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ndodhej në selinë e PD-s në orën 21:15 kur dëgjoi të shtëna në rrugë, diku në anë të selisë. Berisha mori në telefon dhe u tha truprojave të tij të shkonin të hetonin menjëherë se ç'kishte ndodhur. Ishin qelluar 3 persona, antari i PD-s në parlament, Azem Hajdari, dhe një nga truprojat, Besim Çerja, vdiqën para se të mbërrinin në spital. Truproja e dytë e Hajdarit, Zenel Neza, ishte plagosur rënd, por i kishte mbijetuar atentatit. Pak më parë, po atë mbrëmje, një antar i PD-s dhe ai nga tropoja, i pranishëm në selinë e partisë, e ndeshi Hajdarin në shkallët e selisë, ndërsa Hajdari po dilte në rrugë. Hajdari i tha atij se po dilte nga ndërtesa me qëllim për të parë një makinë të dyshimt që kishte parkuar përballë selisë së partisë. Ai e ndoqi pas Hajdarin drejt makinës dhe pasi një individ, të cilin e identifikoi si Jaho Salihi, shefi i degës kriminale në policinë e Tropojës, doli nga makina dhe hapi zjarr me Kalashnikov kundër Hajdarit. Militanti gjithashtu identifikoi Feriz Kërnajën, Petrit Kërnajën dhe Fatmir Haklajn, të pranishëm në vendin e krimit. Sipas dëshmitarëve të PD-s, me incidentin kishin lidhje 3 makina që kishin parkuar përpara selisë së partisë ku ndodhi sulmi. Makina, nga e cila u qellua, u identifikua si një Mercedes-Benz me ngjyrë gri të errët, me drita policie në pjesën e sipërme të saj dhe me tar VL 0676. Tha se makina i përkiste Fatmir Metës, drejtori policisë së Tropojës, dhe kishte brenda një radio të shërbimit të zbulimit shqiptar. Të pranishëm në këtë incident ishin rreth 9 individ, mes tyre ishin dhe Ismet Haxhia dhe Ardian Kërriqi.
Fatmir Meta erdhi te selia e partisë 2 ditë pas incidentit dhe i tha antarit të PD-s, Lushaj, se ndërsa ishte e vërtet se makina në vendin e krimit ishte e tij, por Salihi dhe jo Meta e kishin çuar atë atje. Meta pretendoi se nuk ishte përfshirë në krim. Afro 30 minuta pas vrasjes, Berisha njoftoi shtypin se Hajdari ishte vrarë nga një oficer i policisë, Jaho Salihi. Rreth 30 minuta pas deklaratës së Sali Berishës, ministri i rendit publik, Perikli Teta, i tha shtypit se autoritetet shqiptare kishin 2 ditë që e kërkonin Salihin. Teta tha se Salihi nuk e mbante më postin e oficerit të policisë, dhe se ai kërkohej nga autoritetet për një vrasje që kishte kryer. Teta urdhëroi arrestimin e Salihit atë natë që u vra Hajdari. Afro 2 javë pas incidentit, 600 milion lekë u transferuan nga Tirana në një llogari bankare në Tropoj. Parat u vodhën në bank nga disa njerëz përgjegjës për vrasjen e Hajdarit. Vjedhja u njoftua në shtyp. Pra kjo ishte një pjesë e dëshmisë, vetëm një pjesë e një deklarate prej 4 faqesh, në cilën përmbledhej dëshmia e kryetarit Partisë Demokratike dhe ish presidentit vendit Sali Berisha për ambasadorin Robert Froik, ambasadorin e Shtetit Bashkuar në Tiranë, i cili tentoi deri momentin e fundit të zbardhte vrasjen e Azem Hajdarit. Ishte ende e herët për arsye se vrasit kryesor të tij ishin të gjallë. Vetëm pak muaj më pas, ata do të zhdukeshin nga skena duke u eliminuar njëri mbas tjetrit, duke u eliminuar në rrethana misterioze njëri pas tjetrit. Pothuajse nga të gjithë ata që përmenden në deklarat, vetëm 2 janë ende gjallë dhe vuajnë dënimin në burgjet shqiptare. Përpara sa të vijoj më pas, përpara se të rrëfej se si ishte organizuar plani për vrasjen e Azem Hajdarit, në një dëshmi të gazetarit Ferdinand Dervishi, i cili ka zbardhur këtë moment, kalojmë pak sekonda spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të titulluar Kush e vrau Azem Hajdarin, dhe cilat ishin shkaqet e vrasjes së tij. Kemi folur deri tani mbi momentin e vrasjes së Azem Hajdarit për të ngritur në këtë pjesë tjetër pikpyetjet mbi vrasjen e tij. Si u organizua vrasja e Azem Hajdarit? Sa persona morën pjesë në hartimin e planit për vrasjen e tij dhe cilët ishin ata? Gazetari Ferdinand Dervishi, që sikur se thash ka botuar një libër mjaft interesant për vrasjen e Azem Hajdarit, sidomos për kronologjinë e vrasjes, e dëshmon kështu momentin e fundit, pra ditën e fundit dhe planin e vrasësve për ekzekutimin e liderit të PD-s. Tani eksaktësisht nuk mund të themi se kur ka filluar të ndërtohet në mendjen e personave të caktuar një mendim për të bërë një goditje kaq të madhe, që ne mund ta themi me 2 fjalë që është ngjarja më e madhe kriminale e pas viteve 90. Pra nuk dihet se kur kjo lind si ide. Dihet se ka pas një ultimatum, thuash i ardhur në Tiranë me anë të Muharrem Aklajt, që është babai i vëllezërve Aklaj, të implikuar gjithësisht në këtë histori, dhe të akuzuar për vrasjen e Azem Hajdarit dhe të provuar si vrasës të Azem Hajdarit, i cili ka ardhur 10 ditë para vrasjes në Tiranë me një qëllim të caktuar që të takonte Azem Hajdarin. Dhe të bisedonte me të se si ishte puna e vrasjes së djemve të tij apo e shkëlqimit në veçantë edhe të disa antarëve të tjerë të fisit të tij, dhe i kërkonte përgjigje që duhet më jepni përgjigje, pra i drejtoi Azem Hajdarit, duhet më jepni përgjigje brenda 10 ditëve, sepse ne mendojmë sepse ti je implikuar në këtë histori e tjera se ke gisht. Dhe gjithë kjo bisedë pastaj me dëshirën e Azem Hajdarit regjistrohet, një kopje jepet atyre, pretendohet që Azem Hajdari e ka larguar nga vetja një përgjegjësi që s'kam unë lidhje me këtë histori e tjera, mund të kenë persona të tjerë, gjithsesi kjo nuk dihet saktësisht si kanë shkuar ngjarjet, po ky ka qenë një ultimatum. Pra, para 10 ditësh në Tiranë ka mbritur Muharrem Aklaj me një ultimatum. Dhe mbas 10 ditësh vinë në Tiranë njerëzit për të vrarë Azem Hajdarin. Pra unë mendoj se këtu ka lindur, domethënë këtu është kristalizuar gjithçka. Aty duhet këtë qenë në zyrë duhet këtë qenë një shmangje e Azemit, mendoj, sepse Azemi po e shikonte se sa po i ngushtohej dita ditës, kishte pas sinjale, ishte atentatuar të paktën 2 herë me armë nga i njëjti grup, dhe kam idenë se Azemi ndodhe një pozicion shumë të vështirë. Duke ndodhur një pozicion shumë të vështirë, Azemi mendoj se ka sqaruar pozicionin e vet, duke u munduar të largojë nga vetja përgjegjësi ose akuza të paqëna sipas tij e tjera.
Por cila ishte atmosfera që përcillej në Tiranë menjëherë mbas vrasjes së Azem Hajdarit? Përpara se të hidhemi tek misteret shumë të mëdha që rrethojnë këtë vrasje, le të ndjekim pak a shumë në një linjë kronologjike atë që po ndodhte në Tiranë atë mbrëmje dhe ditën dhe mëngjesin e të nesërmes. Le të ndjekim në radh parë disa prej faqeve të para të gazetave shqiptare, të përditshme shqiptare, të nesërmen e vrasjes së Azem Hajdarit në 13 shtator të vitit 1998. Gazeta Albania, 13 shtator 1998. Fatos Nano vret Azem Hajdarin. Hajdari po dilte nga selia qendrore e PD-s në Tiranë, rreth orës 21:15 minuta, kur persona që dolën nga makina policia rreth 30 metra larg selis, qelluan me Kalashnikov liderin e dhjetorit dhe simbolin e demokracisë shqiptare Azem Hajdari. Shumë dëshmitar kanë identifikuar shefin e zhdukjes së krimeve në Tropoj, Jao Sali dhe shefin e policisë së këtij qyteti Fatmir Meta. Berisha, shqiptarët humbën simbolin e tyre. Sot të gjithë jemi të vrarë. Gazeta Koha Jon, e diel 13 shtator 1998. Politika bie në kolaps. Tronditje tek të gjithë politikanët. Vrasja e liderit të dhjetorit krijon jo vetëm dëshpërim. Partia Demokratike konferencë shtypi në mesnat. Varrimi bëhet nesër. Të gjithë demokratët në Tiranë. Qeveria mblidhet urgjentisht. Gazeta Shekulli, 13 shtator 1998. Vritet para selisë së Partisë Demokratike lideri dhjetorit 90, Azem Hajdari. Atentat në orën 21:15. Zbrazen 2 karikatorë mbi gjoksin e herojit të demokracisë. Policia. 3 persona janë parë të udhëtojnë me makinë drejt veriut. Partia Demokratike. Vrasësi ish shefi i krimeve të Tropojës, Jao Sali. Azem Hajdari ishte një politikan i njohur, ishte njëri prej liderëve të lëvizjes studentore dhe një prej themeluesve dhe kryetari i parë i Partisë Demokratike ose të parës opozitë shqiptare në vitin 1990. Ai ishte njëkohësisht një mik personal i imi dhe njëri prej njerëzve që në vitin e parë të emisionit Opinion që prej shtatorit, që prej gushtit të vitit 1997 dhe deri në shtator të vitit 1998 shumë herë mori pjesë në këtë emision. Që në emisionin e parë në 31 gusht vitit 1997 në një emision për rendin publik, ai i ndërhyri në linjë telefonike për të shprehur pozicionin e vet, ndërsa 5 ditë përpara vrasjes mori pjesë në emisionin e fundit Opinion që unë arrita të zhvilloj në televizionin shqiptar dhe në emisionin e tij të fundit televiziv ku mori pjesë. Ishte një emision në cilin pjesëtarët të komisionit për ngjarjet, për zbardhjen e ngjarjeve të 1997-s u përplasën mes tyre. Shumë vete kujtojnë atë debat të tensionuar që ishte debati i fundit, shfaqja e fundit publike e Azem Hajdarit dhe njëkohësisht hera e fundit që ai ishte i ftuar në këtë studio të këtij emisioni, padyshim se në një skenografi tjetër dhe diku tjetër. Le të ndjekim pak momente për ta risjellë edhe një herë në mendje këtë moment të fundit. Ka qenë një debat shumë i tensionuar që është ndërprer, që unë kam ndërprer për arsye se nuk mund ta komandoja më. Le ta ndjekim se si ka qenë momenti i fundit i këtij emisioni. Cilën nga këto dy pika do të diskutojmë? Në gjë, ne kemi bëj premtim, ne personalisht. Nuk e di se me debatin që ndëgjova mes këtij komisioni e mora vesh të konkluzionet e tij. Se çfarë pune ka bërë? Flas për punën tim. Po. Mund të sjell tu disa kaseta, zgjell cilën dush. Mirë, më jep mua ato kaseta do t'i transmetoj unë në një televizion privat. Jo, do t'i transmetoj në televizion shtetëror, sepse televizionit privat ti i çon bandat e shtetit dhe hedh nesër në erë. E di edhe këtë varë. Po mirë, më jep jashtë do jap tash sa dalim do japësh drejtorit televizionit. Do të jap drejtorin me marrëveshje fjalë. Tani dalim te me marrëveshje fjalë që këto të botohet. Po. Tani dalim e parë ta thash no comment. Po. Do të diskutojmë rolin e komiteteve. Rolin e opozitës. Rolin e opozitës dhe të komiteteve janë bashkë. Roli i opozitës. Ajo është pjesë e një pyetje që pjesë e një pyetje janë këto bashkë. Do vazhdojmë atë. Atëherë diskutojmë me këtë. Dalim këtë pikë Azem. Po ju na loj ju që të thoni përgjigje. Azem po vot pyetje pyetje konkrete tani se më luajtë të mënç. Doni diskutojmë rolin e komiteteve apo akuzën ndaj të gjashtë? Cilin nga Azem nga këto dy pika do të diskutojmë? Do të them për të dyja. Po dyja s'kam kohë më burr. Sepse kemi mbushur 2 orë. Sa kohë? Kam për një nga këto dy pyetje. Sa kohë ke gjithsej? 5 minuta deri në 10 maksimum. 10, 5 njerëz 5 tjetër. 5 njerëz 5 tjetër. Dilni atëre. Azem pyetja e parë. Shkalla e implikimit të komiteteve dhe roli i opozitës, përgjegjësia e opozitës. Shkurta masë më datë fjalën 5 minuta për çdo pyetje. Po. Djeg Bashkinë e Vlorës. Po. Djeg Bashki dhe Banka.
djeg komuna prefektura, djeg gjykata, godit policin, ra policin, vra policin, gjakos policin, pretenduat të arzoj shtetin. Përgjegjësi e opozitës. Opozita e djeshme ka kryer një revolucion të tipik komunist duke mashtruar popullin që opozita ju ka vjedhë parat. Shumë mirë. Kjo është përgjegjësia. Gjela. Pra ishte një nga momentet e fundit të shfaqjes në publik të Azem Hajdarit në emisionin atë kohë quhej Djela Debat, vijimi i emisionit Opinion në shtator të vitit, në 8 shtator të vitit 1998. Në 12 shtator ai u vra përpara selisë së Partisë Demokratike në orën 21:15. Të nesërmen në 13 shtator Partia Demokratike dhe familjarët e tij organizuan omazhet e para në sheshin Skënderbej për arsye të numrit madh njerëzve. Le ndjekim disa pamje nga omazhet e mëngjesit të 13 shtatorit. Tani do të fillojë ceremonia zyrtare mortore për 3 heronjë tanë. Ne ju lutemi shumë që ju të zbrisni nga plateja. Më shpejt, citoj që, hoti la verë, citoj që ka dhe, hoti vla, tim, me qupë. Pëtutje. Në të vërtet janë omazhet e datës 14 shtator në mëngjes përpara varrimit, disa qindra mijë qytetarë të ardhur nga të gjithë vendi kanë bllokuar sheshin Skënderbej në pothuajse në të gjithë shtrirjen e tij për të marrë pjesë në varrimin e Azem Hajdarit. Ceremonia varrimit do të kishte 2 fjalime, një politik dhe një njerëzor, do ta quajë familjar, ai i kryetarit të Partisë Demokratike që mbajti fjalimin politik për vdekjen, për vrasjen e Azem Hajdarit dhe fjalimi i djalit 14 vjeçar Kirit, i cili foli në emër të familjes. Le të ndjekim fillimisht fjalimin e liderit të Partisë Demokratike të asaj kohe, kryetarit të Partisë Demokratike të asaj kohe, Sali Berisha në mëngjesin, pra në varrimin e Azem Hajdarit. Azem Hajdari ishte i ri, vetëm 35 vjeç, por i njaftoi jeta e tij relativisht të shkurtër, të thurte pjesën e vetë në ëndrrën më të bukur të kombit, në ëndrrën më të bukur të njerëzimit. Ai diti dhe mundi të çelte rrugën që tonë në përmbushje e kësaj ëndre për vete dhe për të tjerë. Ne dhe brezat që do vim jemi sot e do t'i jemi ati, por jetë mirënjohës. Ne dhe brezat që vim do t'krenojmi për jetë me veprën e ti, me trimërin e ti, me virtutin e ti. Rruga e Azem Hajdarit ishte rruga e lirisë, ishte rruga e demokracisë, ishte rruga e dignitetit kombëtar. Vepra e Azem Hajdarit është prania juaj sot këtu vendosmëria juaj, por të mos lejuar që rruga e qenur prej tij të mbyllet dhe njëherë për Shqipërinë. Ne të gjithë së bashku nuk do të lejojmë që ëndra e madhe e Azem Hajdarit, ëndra e madhe e rinisë shqiptare të kputet në mes. Ëndra e Azem Hajdarit ishte dhe mbetet ideali më i lartë për shqiptarët kudo që janë. 14 vjeçar i mbetur pa baba, jetim, Kiri Hajdari do të përshëndeste në emër të familjes tij në një fjalim të shkurtër, por të jetë prekës. Le ta ndjekim atë.
besoj që duhet jetë gati, është një fjalim I mëngjesit 14 shtatorit vitit 1998, pak minuta, përpara sa kortezhit të dërgon të arkivolin e Azem Hajdarit dhe shoqëruesit I besimqerës në varrezat e kombinatit. Vëllezër dhe motra, nëna dhe baballar kudo që jeni në Shqipëri, Kosovë dhe në të gjithë botën. Në emër të familjes Hajdari, ju shpreh ngushëllimet të gjithëve, sepse ai nuk ishte vetëm I familjes tonë, por I të gjithë familjeve shqiptare. Babai im ka vdekur, po idealet e tij do të realizohen së bashku me ndihmën e Zotit. Zoti ju bekoft ju përqafoj të gjithë. Mort Zoti hak! Azem Hajdari do të përcillej pak momente më vonë në varrezat e Sharës për t'i dhënë fund një jetë 35 vjeçare, por edhe një aktiviteti dëndur politik thuajse 8 vjeçar, që fillonte në dhjetor të vitit 1990 dhe që u ndërprej në 12 shtator të vitit 1998, një aktivitet në cilin ai kishte qenë deputet në gjitha legislaturat e Kuvendit të Shqipërisë dhe ishte shënjuar si një prej politikanëve më të rëndësishëm vend. Figurë kontradiktore me shumë dashamirës dhe shumë kundërshtar, një figurë shumë e komentuar, shumë njerëz që e quanin atë një hero dhe shumë tjerë që e kritikonin ashpër, gjithsesi ai mbetet një nga njerëzit që ka lënë gjurmën e tij të fortë në historinë pluraliste të Shqipërisë, pra në historinë e Shqipërisë pas vitit 1990. Po cilat janë misteret e vrasjes Azem Hajdarit, cilat janë pikpyetjet më të mëdha që ngrihen dhe që duket se nuk kanë marrë përgjigje as nga hetimi I prokurorisë dhe as nga vendimi I gjykatës që dënoi ata që kishin mbetur gjallë nga vrasjet e tij. Le të ndjekim njërin mbas tjetrës misteret e vrasjes Azem Hajdarit. Vrasja e Hajdarit ka pasur më shumë se sa një mister, që as prokuroria, as njerëzit e tij të afërt, as gazetarët dhe as ata që e kanë hetuar nuk I kanë dhënë dot përgjigje. Kush e nxori në prit Azem Hajdarin? Kush I telefonoi dhe cila që e biseda mes tyre? Kjo pyetje nuk ka marrë kur një përgjigje të saktë dhe padyshim që është kyçi në zbardhjen e misterit të vrasjes së tij. Ato ditë, Hajdari ishte tejet I kujdesshëm. Ai lëvizte me një makinë të lartë, I shoqëruar nga truproja dhe qëndronte shumë rrallë në ambiente publike. Si shpjegohet që atë ditë, ai doli nga selia e PD natën, eci në një drejtim të kundërt me atë që lëvizte zakonisht, drejt Barkalas, dhe mbi të gjitha nuk mori makinën. Nëse Azemi do ishte njoftuar për një makinë me eksploziv pranë PD, ai mund të dërgonte rojet e tij, po jo të nisej vetë. S'ka asnjë dyshim se Hajdari ka marrë një telefonat nga një person që I besonte dhe atij është premtuar me gjas një takim sqarues. Kush është duku telefonit celular të Azem Hajdarit? Si shpjegohet që në momentin pas vrasjes, Azemit nuk u gjen telefoni që kishte në dorë? Si shpjegohet që tabulatat e tij në AMC nuk ekzistonin dhe ato momente nuk ishte regjistruar asgjë? Përse vrasësit e Hajdarit nuk u ndaluan kurrë? Si shpjegohet që vrasësit e Hajdarit, të denoncuar 30 minuta më pas nga kryetari I PD, Berisha, dhe më pas një deklaratë të opozitës, nuk u ndalën kurrë? Si shpjegohet që vrasësit ikën nga Tirana në Tropoj, disa orë rrugë dhe afro 300 kilometra, pas një ndalim? Si shpjegohet që Ministria e Brendshme nuk nxori postbllogje për ndalimin e tyre? Si shpjegohet që ajo nuk kërkoi arrestimin e Jaho Salit, për të cilin nxori edhe mandat arresti, e më pas e anulloi atë? Si shpjegohet alibia falso e Jaho Salit? Jaho Sali nxori dëshmitar më 1998 se kishte qenë në shtëpi, në Tropoj atë ditë. Këtë e vërtetoi dhe I dërguari I qeverisë atje. 3 vjet më pas, Sali pranoi se kishte qenë në vendin e krimit. Përse nuk u dënua askush për dëshmi të rrem? Si shpjegohet që Fatmir Haklaj dhe Jaho Sali nuk u arrestuan dhe as u pyetën kur ishin të arrestuar, por u lanë të lirë, që Haklaj të vriten në rrethana misterioze, vetëm pak ditë më pas, e ndërsa Mul Osmani shpëtoi nga vdekja me një plagosje të rëndë. Kush I vrau vrasësit e Azem Hajdarit? Si shpjegohet që personat të akuzuar për vrasjen e Hajdarit u vranë të gjithë, njëri pas tjetrit, në më pak se një vit? Kush e vrau Fatmir Haklajn, Feris Kërnajën, Halil Haklajn, Elez Haklajn, në vende të ndryshme
dhe situata të ndryshme, dhe përse asnjë prej tyre nuk doli përpara drejtësisë. Shumë misteret të cilat në të vërtet nuk morën kurrë përgjigje, sidomos ato që lidhen me eliminimin e atyre që ishin të akuzuarit kryesor për vrasjen e Azem Hajdarit. Gjithsesi, në një intervistë në studion e Opinion në nëntor të vitit 1998, vetëm një muaj e gjysmë pas vrasjes të Azem Hajdarit, lideri i Partisë Demokratike të asaj kohe, Sali Berisha, ka akuzuar direkt Shërbimin Informativ Shtetëror dhe kryeministrin Nano si autor, si organizator të vrasjes. Le ta ndjekim këtë intervistë për shpjeguar më pas se si ka evoluar dhe qëndrimi i kryetarit Partisë Demokratike dhe pse ai kishte gabuar në etiketimin e Nanos si autor i vrasjes. Organizator. Shefi i Shërbimit Informativ Kombëtar ka kryer vepra para të paligjshme të lidhura direkt me vrasjen. Dhe cilat janë këto? Jeni i sigurt që po të mos jetë çështja e sigurisë personave, mund të bëhen publike dhe do bëhen publike në momentin e duhur. Por kjo është shumë e njohur dhe për këtë kemi informacione të pakontestueshme. Një. Së dyti, ai tani mund të thotë se kam qenë tek Vado Popovski, i cili duket se bashkëpunonte ngushtë me te, por ajo që mund t'ju them unë ju, është shefi i zbulimit të Maqedonisë, ajo që mund t'ju them unë ju është se natën pas vrasjes ai është spostuar një 200 km nga Tirana. Në mënyrë të rrëfeshme. Së treti, në vend ngjarje ka patur pajisje të Shërbimit Informativ Kombëtar. Për shembull? Për mjetet e komunikimit. Këto janë për sa i përket Shërbimit Informativ Kombëtar. Nuk ka qenë i vetëm, ka pas edhe eksponent lartë policisë direkt të angazhuar në operacion. Në të vërtetë, qëndrimi i kryetarit Partisë Demokratike për kryeministrin e asaj kohe, Fatos Nano, i cili ishte njëri prej të dëmtuarve politik më të rëndë mbas ngjarjes për arsye se u detyrua të largohet nga qeveria, të lërë qeverinë, pra dhe të largohet për një periudhë gati 4 vjeçare nga drejtimi i saj, u modifikuar në vitin 2002. Me ngritjen e Komisionit Hetimor kundër për veprimtarinë e Shërbimit Informativ Shtetëror dhe kryetarit saj Fatos Klosi në vitin 2002, Berisha modifikoi qëndrimet e tij ndaj Fatos Nanos. Ai shprehur se akuzat ndaj Nanos kishin ardhur për arsye se vrasit ishin oficerë të lartë policie, por se hetimet e mpasme ngjarjet e mpasme dhe eliminimi i vrasëve të Azem Hajdarit, kur Nana nuk kishte më asnjë autoritet politik, dëshmonin se ai nuk kishte dorë në vrasje, pra nuk kishte as dieni dhe as ishte i përfshirë në vrasje. Ndërkohë që Berisha i ka qëndruar gjithmonë ides se Shërbimi Informativ Shtetëror ka qenë i informuar për vrasjen. Po cili është mendimi i Fatos Klosit? Sa ka qenë ai informuar për vrasjen? Çka dëshmuar ai në intervistat e mpasme? Le ta ndjekim në të njëjtën intervistë të vitit 2002. Logjika e përgjigjeve tuaja. Ju jeni shprehur dhe keni thënë disa herë këtë që rreth 3 muaj më parë keni informuar strukturat e caktuara shtetërore mbi rrezikun që i kanosej deputetit Azem Hajdari dhe emrat konkret të atyre personave që tentonin ta vrisnin. Është vërtet. Duhet të bëj një pyetje. Cili ishte shkaku që këta persona donin të vrisnin Azem Hajdarin? Midis tyre diskutohej për një hakmarrje të nevojshme. Do thonë, atëherë kur ne kemi pasur informacionin e parë, atje diskutohej dhe mburreshin ata dhe ata që mburren për një vrasje të mundshme, përgjithësi motivet i kanë të kësaj natyre. Ata mburreshin me këtë që do bënin, mburreshin me mënyrën si do ta bënin, sa mirë kishin organizuar e kështu me radhë. Prandaj dhe informacioni erdhi gjerë tek ne. Nuk është se ne kishim arritur të infiltronim midis tyre se dinim që donin të bënin këtë gjë. Natyrisht të informacionet. Kur e morët vesh që ky grup njerëzish ose ky person i ndihmuar nga grup njerëzish donte të vriste Azem Hajdarin, ai mbajtet nën kontroll? Ne u përpoqëm natyrisht t'i mbajmë nën kontroll, për aq sa na lejohet dhe aq sa mund t'i mbanim. Që të gjithë ishin punonjës të policisë së shtetit dhe në këtë rast ishte Ministria e Rendit që kishte për detyrë t'i mbante nën kontroll, meqenëse se ajo ka një shërbim të specializuar për këtë gjë, që ka për detyrë kontrollin e pastërtisë së figurës së punonjësve të policisë. Dhe ky aspekt hyn në këtë kategori. Natyrisht edhe ne
jemi munduar të jemi të kujdesshëm, por duhet kemi parasysh që mundësitë tona në tropoj gjatë gjithë këtyre viteve kanë qenë shumë të vogla. Ne kemi shumë pak njerëz, mos themi pothuaj fare, dhe nuk është aq e kollajshme. Pse? Kanë qenë njerëz, siç e tha dhe zoti Fatos këtuaj, nuk gënjehoj që njerëz të veshur me uniform, që kishin liri të mëdha veprimi në tropoj, shumë të madhe se sa punonjësit tonë. Pra si dëshmon shefi i shërbimit informativ shtetëror, i cili është akuzuar disa herë nga opozita ose në vazhdim nga opozita për vrasjen e Azem Hajdarit, dihej që këta persona do ta vrisnin Azem Hajdarin. Kishte informacion që do ta vrisnin, ishin njerëz që mburreshin në për rrethet ndryshme se si o ta bënin dhe se sa mirë ishin të organizuar për këtë. Mbi të gjitha ishin pothuajse të gjithë oficerët të policisë së Tropojës, së qytetit Bajramçurrit dhe kishin dhe autoritetin shtetëror që t'jep uniforma e policit. Po a ishte informuar nga shërbimi informativ shtetëror Azem Hajdarit, deputeti i Parlamentit të Shqipërisë për rrezikun që i kanosej. Dhe a ishte detyrë e shërbimit informativ kombëtar dhe strukturave tjera shtetërore të mbronin deputetin nga një kërcënim eminent që nuk ishte i papritur, por që dihej nga të gjithë. Le ta ndjekim edhe një herë Klosin në përgjigjen e tij. Nga informacionet tuaja, zoti Klosi, Azem Hajdari e dinte që nga një moment ose në tjetrin mund të vritej nga këta persona? Azem Hajdari e dinte. E para se zyrtarisht ishte lajmëruar. Dhe ishte thënë dhe që të mos shkonte në Tropoj, meqense se atentati ishte paktën nga ata pretendohej që do bëhesh në Tropoj, që do ta thrisin Azemin në Vakira, në vdekje ose në dasma, siç janë problemet. Dhe ndodhin një gjë e tillë. Kur një herë Azemi vajti atje, u bën një atentat. Në qershor të... Do të thënë ishte një provë që ky informacion ishte i vërtet. Do të thënë, po, ishin përgatitur për një gjë të tillë. Dhe Azemi s'vajti më. Azemi të gjithë e mbajnë mend, ata që e njohin, që ka qenë i trembur disa ditë para atentatit. Ka qenë i trembur. Dhe i trembur unë them ka qenë për një arsye shumë thjeshtë. Ai u tremb kur mori vesh që këtë atentat ishte ngatruar dhe PD-ja. Më falsi. Njerëz të PD-s. E keni bërë këtë deklarat publike dhe para 2 ditësh duke i përgjigjur një akuzat zotit Ngjela. Mund të ma shpjegoni pak më... Ka që thjesht është, tonë. Që? Kur i di armiq dhe armiq janë larg, është më komode, është më e lehtë të ruash. Kur merr vesh që dhe midis miqve tu, pas ka lidhje me armiq, bëhet shumë e vështirë. Në të vërtetë Azem Hajdari e dinte ose e ndjente që momentet e fundit ai ishte i kërcënuar, kishte filluar të vepronte, kishte filluar të ruaj, kishte filluar të lëvizte me eskort, ai nuk e dinte që në grupin e vrasëve ishin bashkuar dhe njerëz që kishin qenë miq të afërt të tij deri pak kohë më parë. Gjithsesi në 3 muajt e fundit, siç dëshmonte Fatmira Hajdari, ai kishte filluar të ruaj, pra kishte filluar të ishte i kujdesshëm me atë që mund t'i ndodhte. Le ta ndjekim dëshminë e bashkëshortes tij dhënë disa ditë më parë. Isha në çdo moment në kontroll, domethënë duke më kontrolluar me anë të telefonit se kishte merak dhe shpesh kohët e fundit aty e kam kuptuar unë që Azemi ndihet i rrezikuar, pasi nuk më merrte në makinë, se ne çdo mëngjes hipshim bashkë në makinë dhe vishim për në punë. Dhe ai kohët e fundit më thoshte Fatmira do ikje unë para dhe më pas do vi makina të marrin ty, sepse në atë kohë punosha në Ministrinë e Drejtësisë, nëse ju kujtohet, dhe të dy e kishim, ai punonte kishte zyrën tek zyrat e Parlamentit, unë e kisha te Ministria e Drejtësisë këtej, dhe pothuajse ballë për ballë i kishim zyrat me njëri tjetrin. Edhe kjo na bënte që çdo ditë shkoshim bashkë në punë, po muajin e fundit nuk udhtoi më me mua që të iknim çdo mëngjes bashkë në punë, po ai ikte përpara ose unë i kisha para dhe kjo të jepte një shqetësim. Po. Por në intervistën e vitit 2002, Fatos Klosi thotë që shërbimi informativ shtetëror nuk mund shtyej më tutje për arsye se të gjithë vrasësit e Azem Hajdarit ishin njerëz të veshur me uniformën e policisë, ishin oficerë policie. A kishte dieni Ministria e Brendshme, ajo që i kishte në nënvarsinë e saj këta persona si oficer të saj për atë që do t'i ndodhte Azem Hajdarit. Ta ndjekim dëshminë, sikur se thash, një nga dëshmitë e fundit që Perikli Teta, ministri i Brendshëm, ka dhënë në vitin 1998, një muaj mbas vrasjes së Azem Hajdarit. Në mes të muajit maj, Ministria e Rendit Publik ka patur një informacion që persona të pa identifikuar përgatiten për të bërë një atentat ndaj deputetit Azem Hajdari. Kjo ka qenë nga më shumë se një burim. Unë e mendova dhe e mora seriozisht këtë problem dhe vendosa ta njoftoj Azemin për këtë problem.
kjo nuk përbënte dekonspirimin e një sekreti, përkundrazi, duke e njoftuar, e ftonja dhe për bashkëpunim për garantimin e jetës të Azemit. Po si shpjegohet që një shteti tërë nuk arrinte të mbronte deputetin e tij, ndërkohë që shërbimi informativ kombëtar, Ministria e Brendshme dhe struktura tjera ishin të informuara që një grup njerëzish donin të vrisnin njërin prej deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë. Si shpjegohet që as Ministria e Brendshme dhe as strukturat e tjera të shtetit që kishin të përdetyrë të mbronin deputetin e Parlamentit nuk arritën ta bënin këtë. Ja si dëshmon dhe një herë Perikli Teta në këtë intervistë të vitit 1998. Të nesmen e kësaj dite, Azemi më morin në telefon për një problem tjetër, për një problem të një personi që e kishte kapur policia dhe Azemi më tha është i pafajshëm. Dhe ai rezultoi me gjithmonë i pafajshëm. I thash më merr mbas 10 minutash dhe kur më mori, unë e njoftova që nuk do lëvizish nga Tirana pa më informuar mua, pa informuar policinë. Ne do të jemi gjithmonë pranë teje. Ai më tha që detyra jote është të më ruash mua, të ruash deputetin, kryetarin e Këshillit dhe unë do të lëviz për kryerjen e detyrave të mia. Në 2 qershor në darkë e kam takuar në ambasadën italiane. Dhe më tha që do të shkonte të nesme në Tropoj. I kam thënë të mos shkoj. I thash që nesër do vi dhe unë në Tropoj. Të mos shkoj në asnjë mënyrë sepse nuk garantojmë dot udhëtimin. Megjithatë, ai më tha, unë do shkoj dhe shkoj. I kam nxjerrë drejtorin e policisë Shkodrës në Komën, me një grup të forcave të ndërhyrjes shpejt, i cili i tha që të kthehet sepse ministri i Rendit ka urdhëruar që nuk mund të garantoj vizitën në Tropoj. I thoni ministrit që përsëri është detyrë e tij të më garantoj jetën dhe vazhdoj rrugën për Tropoj. Unë shkova në Tropoj, bisedova po atë ditë me shefin e komisariatit, në prani të disa ministrave, edhe ata në komisariat ishin shumë të shqetësuar për garantimin e jetës të Azem Hajdarit. Dhe po atë ditë ndodhi ajo që ndodhi që ati i bën një atentat në Tropoj. Fatmirësisht ai shpëtoi. 167 gëzhoja në vendin e ngjarjes. Përsëri ju shmang policisë, nuk i tha ku do shkonte. Azemi si duket nuk kishte besim ke policia dhe këtë ma shprente gjithmonë. Nga atentatet ndoshta dhe nga peripecitë që kishte kaluar, e konsideronte frikën tashmë të tejkaluar dhe ne nuk mundëm ta mbrojmë, nuk mund t'ja garantojmë jetën, sepse edhe atë ditë ne për shumë orë në Tropoj nuk morëm vesh ku ishim. Në të vërtet, hetimet e mpasme e vërtetuan dyshimin dhe frikën e Azem Hajdarit. Ai kishte frikë nga policia dhe nuk jepte vendodhjen e tij për arsye se vrasësit e tij ishin oficerë të policisë së Tropojës, ndoshta dhe më gjerë. Ishin njerëzit e veshur me uniformë dhe me autoritetin për ta ruajtur deputetin e Parlamentit të Shqipërisë. Po si vazhduan më pas hetimeve dhe pse nuk arritën të zbardhen kurrë? Përpara se të hyjmë në këtë pjesë të fundit, le të ndjekim edhe një herë spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek vrasja e Azem Hajdarit, një prej ngjarjeve më misterioze dhe më të rënda në historinë pluraliste ose postkomuniste të Shqipërisë, por dhe një nga ngjarjet më të rënda në historinë 90 e ca vjeçare të shtetit shqiptar. Një histori e cila në të vërtetë megjithëse është zbardhur në ngjarjen e saj ka mbetur mister shumë prej shkaqeve dhe sidomos fakti që shumë prej pothuajse pjesa më e madhe e vrasësve të Azem Hajdarit nuk dolën kurrë përpara drejtësisë, pavarësisht se njihen, pavarësisht se dijeshin kush ishin, por u eliminuan brenda një viti njëri pas tjetrit. Një mister që ka pasuar vrasjen e deputetit demokrat. Po si shpjegohet që vrasjet e Azem Hajdarit megjithëse deklaruar vetëm 30 minuta më pas nga Partia Demokratike, megjithëse të botuar, siç e pam në gjitha faqet e shtypit që në datën 13 shtator, pra një ditë më pas nuk u arrestuan, as nga Ministria e Brendshme, as atë ditë, as të nesërmen, as në muajin në vazhdim, as mbas 2 muajsh, as më pas. Ata u lanë të eliminohen njëri pas tjetrit në rrethana krejtësisht misterioze. Ja si e shpjegon Ferdinand Dervishi, gazetari që ka bërë librin Kush e vrau Azem Hajdarin, këtë moment misterios të kësaj ngjarje.
Atëherë, mosndalimi i vrasëve fillon që ditën e atentatit, që natën e atentatit. Ato ishin para përgatitur se si do bënin vrasjen dhe se si do të rrishin nga vendngjarja. Ato i kanë ndihmuar shumë pajisja domethënë se kanë qenë vetë pjesëtar të policisë shtetit dhe njëkohësisht kanë qenë të pajisur me uniforma përkatëse dhe me makina përkatëse. Pra, janë futur si policë në Tiranë dhe kanë dalë si policë nga Tirana. Ky ishte një mas që ata e kishin marrë. Më kujtoj tani të bëj një paralelizëm me këtë ngjarjen e Xhevdet Mustafës. Unë i kam bërë një intervistë një polici që u mor peng dhe tha ato ishin budallëj, tha. Ato kishin 3 policë të vrarë, po të kishin marrë uniformat e këtyre 3 policëve që ndivjak, e kishin vrarë në rrotën për 2 orë. Më kupton? Pra, ato ishin përgatitur që t'i dilnin, pra ta bënin vrasjen e Azemit dhe t'iknin, vazhdojnë rrugën. Ata janë ndaluar vetëm në mat, mos gaboj nga policia mati, kanë thënë jemi të policisë, jemi rastisht, është net, dhe kanë ikë. Edhe sepse postblloku janë ngritur, po si kanë ndaluar. Perikli Teta në atë kohë ka pas sa më del mua, ka pas një rol pozitiv në këtë ngjarje. Pra, ato ishin përgatit të dilnin nga Tirana me uniforma policie, i kishin marrë gjitha masat, Tirana akoma ishte në rrëmuj, policia ishte akoma e dobët, strukturat e shtetit ishin akoma dobta, e tjera. Plus mos të futim pastaj në rolin e shërbimit sekret, që ka qenë negativ për mua, në rolin e një sektorit prokurisë përgjithshme që ka qenë shumë negativ për mua, e tjera. Por këto shfaqen më vonë. Pra kur flasim për jetim, janë ngritur disa grupe jetimor, kanë dështuar, derisa vjen pra ngjarja, kap një mbështetje politike nga Ilir Meta, mos gaboj, dhe i jepet një mbështetje një grupi jetimor të ri. Ky grup jetimor të ri u përforcua me prokuror të huaj, që të ishte sa më larg pa anësis në hetimin e kësaj vrasje. Në të vërtet duket po kaq e çuditshme pista e hetimit dhe mënyra se u hetua, ndërkohë që vrasësit dieshin, ndërkohë që vrasësit ishin deklaruar, ndërkohë që shërbimi informativ shtetëror kishte listën e tyre të plotë dhe siç dëshmon përpara vrasjes i kishte vënë atë në dispozicion. Ndërkohë që Ministria e Brendshme e dinte se kush ishin personat që do ta vrisin Azem Hajdarin, fillon një hetim i gjatë që nuk çon kërkun. Një hetim në të cilin përfshihen më pas dhe 2 specialistë huaj që largohen për arsye se hetimi i tyre dekonspirohej, e para dhe e dyta asnjë prej faktorëve nuk ndëshkohej. Le të ndjekim një intervistë të tetorit vitit 1998, vetëm një muaj mbas vrasjes së Azem Hajdarit, në të cilën prokurori i përgjithshëm i asaj kohe, Pjetër Arbnorin, tregon se ç'po ndodhte me hetimet. Hetimet për atë çështje kanë filluar më njëherë mbas ngjarjes. 15 minuta mbas ngjarjes, grupi hetimor ka qenë në vendin e ngjarjes. Është bërë mundur të fiksohen ato prova që aty janë gjetur, prova materiale. Dhe më pas për shkak të asaj fortune që nisi diçka mbas vrasjes, puna është lënë për të nesërmen, është shkuar përsëri të nesërmen atje. Janë gjetur ato që mund të gjendeshin. Dhe më pas është proceduar me tentativa për të kthyer kufomat. Për fat keq, prokurorët nuk janë lënë për të kthyer kufomat, nuk janë lejuar mjekët ligjor për të bërë aktin mjekët ligjor dhe në gjithë përpjekjet e tyre familjarët e viktimave kanë patur arsyet e tyre ndoshta. Dhe nuk janë lejuar. Më pas janë bërë ekspertimet e armëve që janë gjetur në vendin e ngjarjes dhe nisur nga cilësitë e jashtme të plagës është konstatuar që nuk janë këto armë të cilat është shtirë. Duhet të jenë armë të tjera. Është bërë mundur të pyeten dëshmitar dhe persona që prokuroria dhe policia ka gjykuar se duhen të pyeten. Në këtë pozicion jemi. Kjo dëshmi e prokurorit përgjithshëm Arben Rakipi në tetor vitit 1998 bëhet vetëm 2 javë ose 3 javë mbas vrasjes së Azem Hajdarit, 2-3 javë është fillimi tetorit të vitit 1998. Po cilat ishin pistat mbi të cilat u mbështet prokuroria në këtë hetim? Pra gjithmonë sipas dëshmisë së menjëhershme menjëherë mbas ngjarjes. Le të ndjekim këtë pjesë nga intervista e Rakipit. Sa pista po hetoni për vrasjen e Hajdarit? Pistat janë shumë. Pistat janë sigurisht ajo një nga kryesorët është varianti që ka shpallur PD-ja, se themi me qenë se kanë qenë afër ndërtesës, ndokush prej tyre dhe mund të ketë parë diçka dhe ajo është pista kryesore. Por ka edhe pista të tjera pastaj që nuk duhen në vlerësuar.
Në të vërtetë ajo që është e çuditshme, misterioze, padyshim dhe e dhimbshme është fakti që vrasja e Azem Hajdarit ngjan në mënyrë identike me një kronik të Gabriel Garcia Marquezit titulluar Kronikë e një vrasje të paralajmëruar. Shumë veta e dinin që Azem Hajdari do të vritej. 2 klubeve përballë PD-s u mbyllën atë ditë. Shumë prej militantëve që e dinin ose që kishin lidhje me qytetin verior i kishin parë vrasjet e tij në Tiranë. Shërbimi sekret, shërbimi informativ shtetëror e dinte cilët ishin vrasit dhe e dinte që ato ta vrisin Azem Hajdarin. Ministria e Punëve të Brendshme e dinte që kishte vrasës, madje ishin të veshur me uniformat e saj, do ta vrisin Azem Hajdarin. Prokuroria kishte një deklarat të Partisë Demokratike dhe dëshmitë e botuara në shtyp për vrasjet e Azem Hajdarit, ndërkohë u hap në disa pista. Pothuajse të gjithë vrasit e tij shëtisnin lirshëm nëpër Tiranë dhe asnjëherë nuk u arrestuan. Është e gjitha një situatë absurde që parë nga sytë e sotëm, 10 vjet më pas, gjithkusht nga ne bën pyetjen, pse ndodhte kështu? Pse nuk u arrestuan në momentet ata njerëz që ishin akuzuar si vrasës? Pse nuk u vendosën përpara drejtësisë për të vërtetuar se a ishin realisht ata vrasë dhe pse e kishin bërë vrasjen? Në dëshminë e tij të nëntorit vitit 1998 që mbetet e fundit, Perikli Teta, ministri i Brendshëm, i cili mbante përgjegjësi për vrasjen e Azem Hajdarit si ministri në detyrë i Brendshëm i Shqipërisë në atë kohë, në një rrëfim ndoshta të sinqert, duke qenë një nga rrëfimet e fundit të tij si politikan, 14 shtatori që ndodhin pas, në të vërtetë e evidentoi atë, por edhe e largoi nga karriera politike, ka treguar me mlef dhe me dhimbje se përse nuk zbardhet ose kur mund zbardhet historia e Azem Hajdarit. Kjo ishte një nga intervistat e fundit Perikli Tetës, i cili ndroi jetë një vit e gjysmë më parë, pa arritur të përgjigjet ose të flasë për shumë prej këtyre gjërave. Gjithsesi në këtë intervistë të fundit, në këtë dëshmi të fundit, Perikli Teta tregon shumë se pse vrasjet e Azem Hajdarit nuk gjendeshin dhe nuk arrestoheshin. Le ta ndjekim. Patjetër që hetimi është bërë, patjetër që hetimet vazhdojnë dhe unë shpresoj që një ditë nuk duhet jemi pesimist, kjo ngjarje do zbardhet. Ajo që kërkon zbardhja e kësaj ngjarjes është që ne të gjithë, ish pushtetarët e soqëm dhe në mënyrë të veçantë politikanët, të vijemi në dispozicion të organeve të drejtësisë, të shkojmë tek ajo dhe në fundit do të ballafaqohemi me 2 klauzola, me 2 nene të kodit penal. Dëshmia e rreme dënohet dhe mostregimi dënohet gjithashtu. Ne politikanët duhet shkojmë përpara drejtësisë dhe të dëshmojmë duke pasur parasysh që dëshmia e rrem dënohet dhe mos dëshmia, pra mos tregimi i vërtetës, po ashtu dënohet. Çfarë kishte parasysh Perikli Teta që padyshim ka ditur shumë? Për cilin politikanë kishte fjalën? Cilit ishin politikanët e përfshirë në vrasjen e Azem Hajdarit dhe pse kishin bërë dëshmi të rrem apo nuk kishin dëshmuar për vrasjen e tij? Është gjitha një situatë e paqartë, por ende sot asnjë politikan nuk u vendos përpara drejtësisë, ndërkohë që vrasjet e Azem Hajdarit që ishin të identifikuar u zhdukën njëri mbas tjetrit. Le ndjekemi material filmik në cilin sot paradite përpara monumentit Azem Hajdarit u nga mbrëfyer pak a shumë secili qefati i vrasësve të tij. Padyshim që vrasja e Azem Hajdarit ngërthen brenda saj një mister të madh. Padyshim që shumë prej detajeve të saj vrasje janë zbardhur tashmë dhe drejtësia shqiptare ka njohur fajtorët dhe ka dhënë dëshkimin për ta. Por duket se shumë prej fajtorëve ose pjesa tërësore e fajtorëve, pjesa tërësore e vrasëve të Azem Hajdarit nuk u vun kurrë përpara drejtësisë. Ky mbetet dhe misteri më i madh i çështjes Hajdari. Më i madh se sa vetë vrasja e tij mbetet mister fakti se si u eliminuan vrasësit e Azem Hajdarit, se si qelloi që këta njerëz, të cilët u denoncuan vetëm 30 minuta më pas me një deklaratë publike të Partisë Demokratike dhe që më pas shumë dëshmitar i përcaktuan si vrasit e liderit të dhjetorit, nuk u vun kurrë përpara drejtësisë. Si shpjegohet që një grup prej më shumë se 80 vetash që udhtoi nga Tropoja në Tiranë për të vrarë liderin demokrat, u kthye po atë mbrëmje, ndërkohë që emrat e tyre ishin bërë publike, pa u ndaluar nga asnjë postoblok në rreth 300 kilometra rrugë nga Tirana deri në Tropojë. Si shpjegohet që pjesa më e madhe e tyre, megjithse ishin të përcaktuar si ishin denoncuar si vrasës, nuk u arrestuan kurrë, madje edhe në një rast, në 2 raste që ishin në spital dhe që u vendos një mandat i përkohshëm arresti, u liruan sërish. Dhe si shpjegohet që vetëm një vit e gjysmë mbas vdekjes së Azem Hajdarit, të gjithë vrasësit e tij, një numër shumë i madh vrasësh, ishin eliminuar tashmë duke lënë procesin të heshtur dhe duke lënë me shumë pikë pyetje për të përcaktuar thelbin e gjithës. Përse ishte vrarë Azem Hajdari? Kujt i interesonte vrasja e tij dhe cili ishte qëllimi i kësaj vrasje? Pra, nëse vrasja në vetvete është zbardhur dhe nuk ka pasur më mister, eliminimi i vrasëve të tij
duket se e ka minimizuar shpresën për të përcaktuar se cili ka qenë shkaku real i vrasjes së Azem Hajdarit. Po cili ishte fati i disa prej vrasësve të tij? Nga thuajse 80 veta që kanë marrë pjesë në vrasjen e Azem Hajdarit sipas prokurorisë në disa rrath mbrojtje vrasit kryesor, ata që kanë qenë organizatorët e vrasjes, disa atentatorët kryesor, pra ata që kanë qelluar direkt u zhdukën në rrethana misterioze. Gazetari Ferdinand Dervishi ka përgatitur një material në cilin bën fjalë për eliminimin e disa prej vrasësve kryesor, pra jo të gjithë atyre të akuzuarve dhe si ka ndodhur eliminimi i tyre. Le ta ndjekim këtë material, i cili sikur se thash bën fjalë vetëm për disa vrasës dhe jo për të gjithë ata. Fatmir Haklaj, shefi i komisariatit të Tropojës në vitin 1997, i akuzuar për disa vrasje, përfshirë atë të deputetit Azem Hajdari më 12 shtator 1998. Fatmir Haklaj, personi më i akuzuar dhe i kërkuar, vijoi punën si oficer policie. Ai u arrestua vetëm 3 ditë, ndërkohë që ndodhi në spitalin e Burgut në Tiranë. Ai u la i lirë në shtator 1999, duke lënë si garanci pasurore kullën e tij në Kërnaj dhe u vra në një prit në Bujan të Tropojës më 4 nëntor 1999. Jaho Sali, shefi policisë së rendit të Tropojës, i akuzuar nga PD dhe prokuroria e gjykata si një nga vrasësit e deputetit Azem Hajdari. Nuk u arrestua asnjëherë nga policia pas akuzave të 12 shtatorit. Përfshirë edhe momenti kur ishte i plagosur rënd në spitalin e Tropojës, pas pritës ku vdiq Fatmir Haklaj. U arrestua në Bajramsur më 6 maj 2001. Thuhet se arrestimi i tij ishte më shumë një dorëzim për të shpëtuar vrasjes së sigurt. Në qershor 2000 ishte vrarë i ati në një prit. Salih Osmani, punonjës i shërbimit sekret në Tropojë. Naim Çangu, banor në Nikël të Krujës, u vra natën e 12 shtatorit nga grykat e armëve të atentatorëve të Hajdarit në mënyrë aksidentale. Feris Kërnaja, i akuzuar si një ndër vrasësit e Azem Hajdarit, ishte i dënuar për vrasje në vitin 1991, kishte dalë nga Burgu më 1997 dhe ishte bërë oficer policie. Nuk u arrestua kur, u vra në një prit me mina në gusht të vitit 1999 në Tropojë. Halil Haklaj, i akuzuar si pjesëmarrës në vrasjen e Hajdarit, nuk u arrestua asnjëherë. U vra në një prit me mina të telekomanduara bashkë me Feris Kërnaja në gusht të vitit 1999. Pra si që shihni shumë e vështirë t'i japësh përgjigje një seri e pikpyetjesh, si jo ato që lidhen direkt me vrasjen e Azem Hajdarit, e cila me gjithë se ka detaje ndet pazbardhura në tërësi, është e njohur, por me faktin se si shpjegohet që vrasjet e tij ose dhe ata që ishin akuzuar për vrasjen e tij u zhdukën pa u vendosur përpara drejtësisë, u zhdukën pa e thënë fjalën e tyre, u eliminuan rrethana misterioze. Kush ishte pas tyre, cili ishte shkaku, që qëllimi i vrasjes dhe shkaku që i kishte shtyr ata ta bënin këtë. A kishin pasur lidhje politike, siç dëshmon Perikli Teta, dhe cilët ishin këta politikanë që fshihen pas tyre? Është shumë e vështirë të japësh përgjigje të gjitha këtyre, pavarësisht se hetimet mbi këtë vrasje duhet të padyshim të marrin një përgjigje në një të ardhme jo të largët, për arsye se bëhet fjalë për vrasjen e një deputeti, për një krim të rënd politik, për një krim i cili ka ndodhur në një Shqipëri, jo në Shqipërinë shumë vite më parë, por ka ndodhur në Shqipërinë e vitit 1998, vetëm 10 vjet më parë, dhe bëhet fjalë për njërin prej politikanëve më të rëndësishëm në Shqipëri. Meqense vazhdimi i historisë së vrasjes së Azem Hajdarit është i vështirë në limitin kohor të rreth 1 orë e 35 minuta, unë do doja ta mbyllja me 2 kronika. Kronika e parë është një kronikë e shkruar prej meje në vitin 2003 në momentin që ishim duke organizuar një emision për kujtimor, pra një emision për ngjarjet e dhjetorit vitit 1990. Është një impresion personal i imi për Azem Hajdarin, njërin prej miqve të mi, njërin prej bashkëstudentëve të vitit 1990, me cilin pavarësisht uljeve dhe ngritjeve në shumë vite, pavarësisht kontradiktave në disa raste dhe miqësisë në shumë raste tjera, vijojnë për cilin, pavarësisht kontradiktave dhe uljeve dhe ngritjeve në momentet e sektura, vijoj të kem respektin e njërit për atyre njerëzve i cili më ka impresionuar thellë mëngjesin e 9 dhjetorit vit 1990 në demonstratën e studentëve. Le ta ndjekim këtë etyt, sikur se thash, të shkruar në dhjetor të vitit 2003 në një emision të atëhershëm Opinion për ngjarjet e dhjetorit 90. Në jetën e tij të shkurtër, Azem Hajdari nuk do të harronte kurrë atë moment, atë çast dyzues, troditës, por edhe frymëzues, kur ngriti këmbën për të hipur në një vazo betoni
në sheshin qendror të qytetit Studentit. 28 vjeçar, më i madh në moshë se shumica e të pranishmëve aty, i martuar herët dhe me 2 fëmijë, studenti nga Tropoja nuk arriti të flasë më shumë. Quhem Azem Hajdari, jam student i filozofisë dhe kam 2 fëmijë. Qoftë jeta e tyre garancia e kësaj lëvizjeje, unë jam me ju dhe nuk të rriqemi. Ka shumë vetë që e tregojnë këtë moment, por çuditërisht pak prej tyre përsërisin të njëjtat fjalë. E përbashkëta e të gjithëve është që ai ishte aty, që u ngrit mbi supet e 2-3 vetëve dhe që, si në legjendat e lashta antike, kishte vendosur të flijonte vetveten, babain e 2 fëmijëve. Ishte nata e vonë, 8 dhjetorit 1990. Nata që do të jepte fund epokës 46 vjeçare komuniste dhe mëngjesi do të sillte një epokë të re, atë që e dëshironin të gjithë, që e prisnin, por që pak i njihnin realisht. Dhe mes asaj mosnjohje dhe nate, mes atij dyzimi e frike, ai u nis me më pak se 1000 vetë t'i ndërronte faqen Shqipërisë. Janë shkruar 10 libra për jetën e tij, janë thurur këngë, janë ngritur monumente dhe imazhi i tij është fiksuar në mijëra foto e në qindra minuta filmime në shumë televizione. Por si pak raste në histori, fati i tij që shënjuar atë moment dyzues, atë çast errësire dhe pavendosmërie, kur me pak vrullu ngrit mbi një bordur të qytetit Studentit, për të bërë prisi lëvizje studentore të dhjetorit 90. Askush nuk e ka fiksuar në kamerë atë moment. Vetëm disa dhjetra vete kanë ende në kujdesen e tyre vizive atë çast. Të tjerë e mbajnë mend me xhaketën e zezë tek fliste në qytetin Studenti, ose kur debatonte me Ramizalin. E mbajnë mend kur drejtonte disa vetë në demonstratën pranë liceut dhe në frazën që gjante magjike natën e 11 dhjetorit. Shkojmë të flemë, nesër do të krijojmë partinë tonë. Asnjëri nuk ka lindur hero, thot Adam Michnik në shënimet e tij për Lev Valesën. Rëndësi ka që ato moment që duhet të dish të sillesh dhe të jetosh si i tillë. Pavarësisht kohëve dhe viteve, pavarësisht asaj që shkoi dhe komenteve për personalitetin e tij kompleks, Azem Hajdari, ato moment që duhej, diti të ishte një hero, madje një hero i vërtet. Në të vërtet, vdekja e Azem Hajdarit, vrasja e tij ka pasur dhe një moment tjetër, një moment i cili nuk që aq i vëmendshëm nuk që aq shumë në vëmendjen e medjave, nuk u ndoq aq shumë prej tyre, i cili vijonte më pas. Bashkëshortja e tij Fatmira në momentin e vrasjes së Azem Hajdarit ishte 7 muajshe shtatzan. Azem Hajdari dhe Fatmira, siç dëshmon 10 vjet më pas ajo, nuk e dinin ende se ç'do të ishte fëmia i ri i familjes Hajdari. Nuk e kishte parë kurrë krijesën e saj që kishte, krijesën e përbashkët që kishte ende në bark, nuk e dinin se ishte djalë apo vajzë. Fatkeqësisht, Azem Hajdari iku nga kjo botë pa e mësuar kurrë që ai do të sillte pas një trashëgimtar, një djalë i cili do të lindte vetëm 2 muaj më pas, në nëntor të vitit 1998, dhe që në mënyrë të papritur, pothuajse të gjithë njerëzit që ishin rreth e rrotullat ditë në familje, ndoshta pa vullnetin e familjarëve, filluan ta thrasin Azem. Azemi i vogël, pra që lindi 2 muaj mbas vdekjes së Tiatit, ndërkohë që, sikur se thash, bashkëshortja ishte shtatzan në atë kohë, është tashmë 10 vjeç. Quhet Azem Hajdari. Ka emrin e njërit prej herojve të dhjetorit të 1990-s, njërit prej politikanëve më të rëndësishëm të Shqipërisë të viteve 90-98, dhe vjen shkollën si çdo fëmijë i cili është ende 10 vjeçar, por që di shumë gjëra për babain e tij, e di që është i biri i një heroi i cili është vrarë në rrethana të panjohura dhe të paqarta 10 vjet më parë. Kamera e televizionit Klan dhe stafi i emisionit Opinion kanë shkuar në shtëpinë e familjes Hajdari për t'ju sjellë tashmë, mbas gjithë këtyre pamjeve të trishtueshme prej 1 ore 40 minuta, një imazh të ri, atë të një Azem Hajdari tjetër, Azem Hajdari të ri, 10 vjeçar, i cili sapo ka hyrë në jetë dhe që sapo ka filluar të futet në jetën e të rriturve, do të quaja, por që ka ardhur në jetë në një moment të trishtueshëm, vetëm 60 ditë ose as 60 ditë mbas vdekjes së babait të tij. Le ta ndjekim këtë material filmik që është dhe materiali përmbyllës i këtij emisioni që vazhdon prej 1 ore 40 minuta. Është një emision që unë e titullova Kush e vrau Azem Hajdarin. Azem Hajdari vdiq në 12 shtator të vitit 1998, por djali i tij, djali që lindi 60 ditë më pas, vazhdon një jetë normale sot në Tiranë. Le ta ndjekim. Azem e kam emrin dhe jam në shkollën kolegjit tër. Në çfarë klase? Klasë të 4. Çfarë të pëlqen më shumë në shkollë? Kush lëndë pëlqen më shumë? Anglisht. Kjo do thotë që kur të rritesh do vazhdosh shkollën për anglisht? Po. Mora vesh këtu në shtëpi që edhe sporti të pëlqen shumë. Po. Po kush sport, me çfarë sporti ke dëshirë të merresh?